Në titrat e televizioneve informative, mëngjesin e të premtes, kishte dalë njoftimi se Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja kishte firmosur urdhrin për të izoluar në regjimin 41 bis, të dënuarin me burgim të përjetshëm Sokol Mjacaj. Kishin kaluar vetëm pak orë pas këtij njoftimi, kur nga burgu i Peqinit, 65 km larg kryeqytetit, u publikua lajmi se pikërisht Sokol Mjacaj kishte ekzekutuar me armë zjarri të burgosurin tjetër me burgim të përjetshëm Arben Leshi. Ngjarja tronditi jo vetëm opinionin publik, por edhe institucionet e sigurisë në vend. Brenda një burgu të sigurisë së lartë, kishte arritur të deportonte një armë zjarri, objekt që çoi pas hekurave 13 zyrtarë të burgut dhe që vijon të hetohet për mënyrën se si një armë zjarri ka arritur të deportoj brenda burgut të sigurisë së lartë. Pista kryesore që dyshohet aktualisht nga autoritetet është ajo e hakmarrjes ndaj Arben Leshit, teksa Mjacaj shihet si ekzekutori i një vrasje të porositur jashtë ambienteve të burgut. Pas kësaj ngjarje, më të rëndën të ndodhur në gati 2 dekada në burgjet shqiptare, raportet treguan për mungesën e funksionimit të skanerave, kamerave të sigurisë dhe të tjera elementeve të sigurisë në një prej burgjeve më të rëndësishme në Shqipëri. Po çfarë ndodhi në itinerarin nga koha kur Ministria e Drejtësisë njoftoi kalimin e Mjacaj në 41 bis deri në ekzekutimin e Leshit, si hyri në ambientet e burgut arma e krimit? Kush ishte shkaku i vrasjes dhe a do të pranoj Sokol Mjacaj të bashkëpunoj me drejtësin? Mirëmbrëma në Top Story. Thyet siguria në burgun më të rëndësishëm të sigurisë së lartë në Shqipëri. Më të rëndësishme në cili, le të themi, mban të dënuarit me dënim të përjetshëm mbi 80% të tyre. Por duhet jeni të sigurt që sonte nuk do të diskutojmë vetëm për sigurinë në një burg të sigurisë së lartë, por shumë ngjarje tjera që kanë të bëjnë me sigurinë dhe me atë që ndodh në burgjet shqiptare, siç edhe në fakt jemi të sigurt ne që ne do të vijojmë të diskutojmë për të drejtat e qytetarëve që ndërsa shohin që edhe brenda burgjeve ka favore dhe disfavore. Një nga ngjarjet më të rëndësishme në këtë dimension është edhe transportimi në një burg tjetër nga i Durrësit i të dënuarve VIP të politikës. Por në fakt, këtë gjë do ta diskutojmë më thellësisht në një momentum tjetër të Top Story-t, pavarësisht se do ta prekim dhe këtë. Ajo që do shikoni sonte në Top Story me një panel ekspertësh dhe politikanësh, ju do të ndiqni çfarë do të thotë kritere, se si thyhen kriteret dhe nëse ka bashkëpunime apo ka vetëm, le të themi, kosto nga paaftësia dhe nga pamundësia. A janë sot burgjet shqiptare dhe sistemet e sigurisë në Shqipëri, le të themi, një vatër që tregon rënien e shtetit apo fuqinë e shtetit? Këto janë pyetjet të cilat për mua do të mbeten gjithmonë, le të themi, retorike në këtë pozicion, por për ju besoj që ky Top Story disa gjëra do t'i qartësoj për të mbajtur qëndrime. Kam kënaqësi që kam sonte në Top Story Denis Deliun, sepse isha duke menduar Denis një tjetër Denis të ndërsa lexoja kronikat e lajmeve sa i përket plot individëve. Faleminderit që je këtu, i deputeti i Partisë Socialiste, në fakt je njohur si çështjeve të mbrojtjes dhe sigurisë gjithashtu. Kemi pasur rast në Top Story diskutojmë sërish, por është vlerë shtuar që je sonte këtu. Faleminderit. Mirë, kam Ervin Karamuçon, profesor i kriminalistikës, kam Zylyftar Bregun për herë të parë në Top Story, profesor dhe gazetar, por pedagog i cili ka në këtë lëm të sigurisë dhe të dënuarve të përjetshëm një CV dhe një dosje të gjatë studimesh dhe njohjesh të dënuarit përjetshëm dhe të sistemit të burgjeve. Mirëmbrëma, mirë se ke ardhur. Faleminderit për ftesë. Duri Bezat. Nisa këtë panel duke e prezantuar jo se ti je më pak e rëndësishme apo se do ta nis me ty. Mund të më thuash pak a shumë një kronologji të shkurtër të asaj që ka ndodhur dhe si mundi që një armë zjarrit hynte brenda një burgu të sigurisë lartë? Është thënë në media, ti di çfarë nuk është thënë nga ato që mund të na thoni më tepër nga korridoret e të dhënave. Për ta përmbledhur, vrasja e Arben Leshit nxori në pa disa të vërteta tronditse që mund t'i rënditi me pika e para është përgjegjësia për sigurinë e jetës që ka shteti. Vërtet ata janë persona të dënuar me burgim të përjetshëm, për të cilët duhet që të vuajnë dënimin duke qëndruar të izoluar, por jo që të merret jeta, dhe për këtë garant del shteti, duke i siguruar dhe duke investuar për sigurinë e tyre, por në fakt
Ngjarja e fundit tregoi që jeta e asnjë të burgosuri nuk është më e sigurt. Pjesa tjetër është tregon nivelin e sigurisë në burgje. Nga studimet që janë bërë, për një të burgosur harxhohet gati 25 euro në ditë për sigurinë dhe tenderi i fundit që është kryer për rritjen e standardeve të sigurisë, skanera, kamera e të tjerë, kapte vlerën e 5.5 milion eurove. I e shtrirë kjo vlerë për 24 muaj. Që një shoqëri, një grup shoqërisht, një kompanisht kështë e marë për të instaluar kamerat me rezolucion të lartë edhe skanera që të parandalonin hyrjen e mjeteve të jashtëligjshme si kjo pistolet, dhe në rregulloren e brendshme të burgjeve është e përcaktuar qartë dhe sakt se nëse ka një defekt, qoftë një kamera apo një skaner, ai duhet të riparohet brenda 24 orëve dhe gjatë këtij 24 orëshi do të ketë element të shtuar sigurie, pra do të ketë shtim të punojësve, shtim të vrojtimeve që ta kompensojnë këtë mungesë të teknologjisë për ato orë. Dhe nëse brenda 24 orëve nuk kryhet zëvendësimi i pajisjes me defekt, ajo riparimi i pajisjes duhet të zëvendësohet, gjë që nuk ka ndodhur. Unë kam të pyetje fare amatore, sepse besoj që njerëzit që nuk njohin, le të themi, teknicitetet e sigurisë. E para, 25 euro harxhohet edhe për këtë atë sigurisë lart? Në ditë apo është më e madhe? Jo, varjon, shifra. Varjon. Pra, është pra, shifër më lartë. Pra, fjalë për një burg sigurisë me shpenzime më të larta. E dyta, kur prishet skaneri si rasti konkret, vazhdojnë të, le të themi, të hynë brenda ambienteve të burgut pako etj etj, duhet ndalohen këto me rregullore? Kur ka hyrë, nëse do shprishur rregullorja thotë që nëse skaneri prishet dhe nuk riparohet brenda 24 orëve, ai duhet të zvendësohet nga kompania e cila ka fituar tenderin. Kjo nuk ka ndodhur. Dhe nga 21 i prishjes së skanerit do të ketë masa shtesë që po them, nëse janë ushqime do të kontrollohen me detektor dore, por nëse janë pajisje elektronike ato nuk duhet të futen, sepse detektori dorës nuk i kap dot pajisjet që janë futur për shembull brenda një mikrovalë ose brenda një kaloriferi, nuk mund të kontrollojë detektori, pra shkos ajo është tani është qartësuar. Është qartësuar edhe me dëshminë e drejtorit të burgut, i cili tashmë është i arrestuar për veprën penale të shpërdorimit të detyrës, edhe me të dhëna të tjera që grupi hetimor ka mundur të siguroj, prej 21 tetorit skaneri ka qenë jashtë funksionimit. Ndërkohë që përkon me kohën që dyshohet se është futur arma e zjarrit. Vet i akuzuari Sokol Mjacaj ka thënë se e kanë futur armën brenda një muaji. Kam një muaj që e mbaj me vete. Ai është në burgun e Peqinit prej 23 nëntorit, që përkon edhe me kohën që skaneri ka qenë jashtë funksionimit. Mirë, pyetja tjetër dorë është, nuk ka kamera survejimi se nëse ky është ky burg i sigurisë lartë? Ky është një tjetër skandal. Po. Sektor të caktuar dhe pikrisht në vendin ku ka ndodhur krimi, i gjitha i korridorës është i pambulluar me kamera dhe për këtë ka pasur një raport, ja kam dhënë regjistruar, ku drejtori tashmë i komanduar në detyrë dhe që është arrestuar, zoti Kamberi ka thënë në një shkresë e ka njoftuar drejtorin e përgjithshëm të burgjeve për mangësitë që ka ky institucion i vuajtjes së dënimit, që nuk ka kamera, që nuk ka skaner, që ka mungesë të punojësve, që ka një favorizim të dënuarve të caktuar, që ata kanë marrë de facto drejtimin e burgut, pra e shkos ata vendosnin se në cilin sektor do të shkonte një i dënuar, në cilin jo, kishte një sektor mbi povullim edhe në sektorin tjetër kishte 160 shtretër bosh, sepse këta të dënuarit VIP, të privilegjuarit, nuk lejonin që të futeshin të dënuar të tjerë në sektorin e tyre, që është totalisht në kundërshtim me urdhrat e detorit përgjithshëm të burgjeve dhe me rregulloren e burgut. Do kthehem te ty pas pak, zyluftar. Të dënuarit me dënim përjetshëm nuk e kanë këtë, le të themi, këtë kujdes nga institucionet e sigurisë, në kuptimin nuk e kanë këtë fokus, kanë munguar kamerat, kanë munguar skanerit, sepse janë të një natyre, le të themi, veprat e tyre vetëm të hakmarrjes, nuk janë të trafikimit, nuk janë të krimeve të rënda, për cilën arsye së pari kujdesi ka rënë në këtë nivel? S'ka kamera, s'ka skaner për një muaj e ca, si shpjegohet? Nuk përbëjnë interes, le të themi, politik në një farë mënyre të dënuarit e përjetshëm? Jo, nuk mendoj që nuk përbëjnë interes, por mendoj që sistemi i burgjeve në Shqipëri po demonstron problemet të rënda të administrimit, sidomos sa i përket të sigurisë brenda tyre. Që të mos ngelemi vetëm tek Peqini, më lejoni t'ju them që sot në sistemin e burgjeve
struktura e policisë ka një mungesë 20-30% të stafit saj. Që do ska policë? Ska policë. Pra në burgje, në disa burgje, kjo shifër shkon në 30%, por mesatarja të gjithë sistemit burgjeve, strukturës policore, i mungon 20-30%. Që do të thotë, ajo pjesë e strukturës policore që është, bën dhe barën, ban dhe barën e asaj pjese që mungon. Dhe sistemi i sigurisë në përburgje ka kaluar nga sistemi 8-orash në sistemin 12-orash, e imaginoni se çdo të thot një punonjës policie që punon atje në stres, të punoj me kohën me 150%, sa bie efikasiteti dhe sa bie siguria. E dyta, që doja, nëse më lejoni të them, sistemi burgjeve ka demonstron sot në sistemi burgjeve në Shqipëri, demonstron disa dukuri unike shqiptare, si që është dukuria e futjes së ushqimeve brënda sistemit burgjeve. Futja e ushqimeve, që është një dukuri tipike, unike, shqiptare. Se nuk ndodhë në burgje tjera? Nuk ndodhë në asë një vënd të botës. Në asë një vënd të botës që të burgosurit të anë 100% ushqimin që marrin nga familjet e tyre. Po si shpjegohet? Kjo ka qenë një dukuri, ka nisur në fillim të viteve 90, kur shteti shqiptar ishte i dobët, ndërsa tani nuk është më ky motiv, se shteti shqiptar nuk është i dobët, por motivi është që në këtë dukuri jemi në logjikën win-win, ku të burgosurit, ata që kanë lekë, futsin ushqimin e tyre dhe hanë ushqimin e tyre dhe krijojnë një hierarki sociale brenda sistemit burgjeve, ndërsa administrata me këtë praktik ushqen korrupsionin. Më lejoni të kujtoj që 2 ose 3 drejtorë të përgjithshëm të burgjeve janë arrestuar pikërisht për abuzimet me tendrin e ushqimeve. Pra ka tender ushqimesh dhe ndërkohë merret tender ushqimesh nga jashtë? Dhe tender dhe ushqimi merret nga jashtë. Që është një po pse si ndodhin të dyja? Këtë duhet ta justifikojnë me refuzimin. Të burgosurit refuzojnë këtë ushqim i cili sipas administratës gatuhet. Dhe nëpërmjet futjes së ushqimeve nga jashtë, futen dhe element të paligjshëm, duke filluar nga thika, nga narkotikët e tretja. Nuk është ngritur ndonjëherë ky problem? Është ngritur ky problem, por sistemi politik, sistemi administrativ, thash, e favorizon. Megjithse jemi vendi vetëm, siç thua ti, që e kemi akoma në sistem? Është jemi vendi unik. Do të thonë, me një ushqim ti dhe mund të helmosh? Patjetër, mund të helmosh me qëllim ose pa qëllim, sepse ti mund të ofrosh ushqim dikujt tjetër aty, ushqimin që të ka ardhur, në mirëbesim dhe helmon tjetrin, s'ka nevojë të kesh armë. Ka vetëm anë negative, krijon hierarki sociale brenda burgjeve, grupazhe, njerëz që mbajnë me ushqim, njerëz të dobët dhe pastaj këta njerëz të dobët i përdorin për të bërë vepra penale brenda burgjeve, krijon korrupsion, fut element që cënon sigurinë etj. Pra, kjo ngjarje sot zyrtar analiza mbi transportimin e këtyre që quajta të burgosurit VIP, krye bashkiakët e ENTCO, po i quaj kështu, edhe thonin në lajmet dhe në media, shkruaj, nuk kanë frigorifer të zakonshëm, po kanë frigorifer ekstra. Po kush është i zakonshëm, pra dhe pse duhet tjetë i zakonshëm, për shkak të ushqimeve? I zakonshëm ka disa përmasa, që është sa më i kontrolushëm nga komanda dhe për të mos krijuar atë ide. Po në bot, ka frigorifer në dhoma? Jo. Në bot, edhe kur ka ditëlindjen një familjar ose një i dënuar, në dhomën e takimit mund t'i çohet torta nga familjar dhe të konsumohet aty në dhomën e takimit, po jo brenda qelisë. Domethënë, zyrtar, ky është BIS, ky është burg i sigurisë lart. Ka një sektor të veçantë. Një sektor të posaçëm. Ka një sektor të posaçëm, por gjithsesi mbetet i sigurisë veçantë. Dhe ky sektori i veçantë parashikon që ata mos kanë mundësi të komunikojnë me familjarët apo me këdo tjetër më shumë se një herë në muaj, që mos japin urdhra nga burgu, që krimi mos vijojë nga burgu e deri do ta qartësoni ju më shumë. Po ndërkohë në të njëjtat institucione ne fusim ushqim. Filozofia se si funksionon sistemi burgjeve në Shqipëri është një filozofi private. Që do të thotë? Që do të thotë, një dënuar brenda ka vetëm muret dhe krevatin. Dyshekun e merr vet, ushqimin e merr vet, frigoriferin e merr vet, televizorin e merr vet, palestrën e bën vet i dënuari. Po ka hapësira aty për të bërë palestrë? Ka hapësira uzurpojnë, që duhet i ndërtoj shteti, por në fakt i ndërtojnë persona të dënuar që kanë fuqi ekonomike dhe kjo palestrë pastaj
krijon tension, cënon sigurinë, se ai thotë në këtë palesë do vinë vetëm ata që dua unë. Përsëri të të pyes, se dhomat, kjo është dhomat, për muaj, ja të them dhe të fundit, dhomat rregullohen, lyhen privatisht, sektorët administrohen privatisht, dhe kjo krijon goxha probleme të rendit të sigurisë, këto që po them unë dhe drejtori i arrestuar i ka ngritur përdorin në... Përdorin dhe mjete gjimnastikore të palestrës? Pa tjetër. Kanë edhe pesha? Po, pa tjetër. Si kanë pesha brenda një burgu të sigurisë, por nuk mund vrasësh dikon me një peshë? Jo, dhe, fare... jo, këto janë ambjente të përbashkëta po, që monitorohen. Që monitorohen, dhe atë të dënuarit shkojnë atje si pas një plani të mos po, kemë konflikte e tjere. Po përsëri, në rast të një agresivitetit caktuar, nëse ngjarja ndodhë, që kuptim ka që janë monitoruar? Dhe me thënë, pasi ka ndodhur, që kuptimi ka që monitorohen? E kam fjallën fryma e ligjit cila është? Palestrat lejohen, por jo të ndërtohen privatisht nga të dënuarit posaçëm që kanë fuqi ekonomike. Këto janë drejtat e lirit e njerëzit, që dhe ata duhet palestrat të lejohen. Palestrat aktivitete lejohen sportive. Po, që të kenë aktivitete sportive. Po televizorin e kanë përbashkët apo në ambientet veçanta? Televizorin e kanë në dhomë, që e ble vet i dënuari, këto ekranet ekstra, jo vetëm ekranet me pa pagesë, por edhe ekranet me pagesë, prapi paguan veti dënuari. Lasim dhe për pajisje si kondicioneri. Do të kemi shumë detaje sot në Top Story, për mua shumë interesante, sepse në fakt është një bot tjetër, është një jetë komplet tjetër atje. Do ndjekim tani një nga materialet, kemi shumë materiale interesante të botës errës, le të themi kështu, mbi sigurinë apo cilësinë e ushqimit në burgje që e ka përgatitur stafi Top Story. Ndiqeni. Burgu ngelet një burg, me rregulla jo vetëm nga ato të shkruarat në ligj, por edhe midis të burgosurve. Rregulli kryesor është pikërisht ai i orareve, e gjithashtu është pikërisht ai për të binur ligjit. Nga brenda qelive, ata zgjasin pjatat sa po dëgjojnë trokitje në derën e hekur. Nga një bankier, Olsi Borici përfundoi në një zëvendës kuzhinier burgu. Mbas vjedhjes së 28 milion lekëve në bankën ku punonte, ato tani më e presin 10 vjet burgim. Jeta në burg, dorash, dorash, vazhdorim që ta kalosh këtë fazë dhe të vazhdosh një fazë tjetër. Ankohen të burgosurit për mënyrën se si gatuan makarona? Po, nuk ka ankesa, tani noshta duhet noshta një qik larmin e gjopo me këto kushte janë. Me kohen fillen e pajtohesh me situatën edhe me nënë vetëm si të angazhohesh edhe dalë sa më shpejt dhe më. Ashtë prajemi po afojshëm? Po, qëfar kanë arrestuar? A, për drogë. Drogë, kushtë, kalina, aha. Që është italienë? Dole në Virginia. A fërsesht? Shë një përsi ka shashtu? Ja. Jo. Pse hyre në punë në burgë? Në ullë burgën dhe bekë. Do të ndiqni dhe materialet tjera nga, le të themi, Anila Hoxha, një nga materialet më interesante që unë kam parë nga gazetarët e Kronikës. Denis, si shë mundur që nuk e dija pate se ju që kërkoni vota sigurisht keni disa ndjesi që deri diku unë njoh dhe jo pak. Për shembull, kur shikoja atë mencën e burgut, kujtoj sa shpesh kemi thënë si s'ka mencë studentore, si s'ka mencë për tjerë tjerë. Dhe regjia ndërkohë më thot me normalitet dhe mund ta bëjmë këtë dialog bashk që në shumë momente ka ndodhur që ata të burgosurit edhe të rrezikshmërisë së lartë ndjekin çdo emision, nuk ka një kontroll, ka pasur në fakt edhe kërcënime të opinionistëve, të analistëve, të gazetarëve, të cilët kur kanë dëgjuar që është folur për kushtet e tyre në burgje, kanë thënë, "Ç'pun keni ju që na prishni kushtet e burgjeve, po ne i përshëndesim gjithsesi nëse sepse besoj që po na ndjekin tani." Tani si e shpjegon këtë dhe do të jap dorit patjetër. Po, e ndruar Grida, unë shikoj
këtë ngjarje si ngjarje rëndë, shikoj si qytetar, shikoj si ekspert sigurie, që i njoh rregullat e sigurisë, shikoj si deputet i Komisionit të Sigurisë Kombëtare dhe i Komisionit të Ligjeve. Në fakt, unë dua t'ju bëj me dije këtij paneli, edhe ju, edhe qytetarëve, që kam qenë para një viti një vizitë studimore, monitoruese, bashkë me OSBE-n dhe drejtuesit më të mirë të policisë shqiptare të burgjeve në Itali, në burgje Dysenibis, ku dhe ne kemi marrë dhe modelet e tyre, si në ligj, por dhe në implementimin e kushteve të sigurisë. Përsa i përket gatimit dhe ushqyres të burgosurve në Itali, në burgje Dysenibis, në Aquila dhe në Sardenia, ku unë kam marrë pjesë, pra një javë, kemi parë nga mëngjesi deri në darkë, gjithçka kemi vizituar të burgosurit, punonjës të policisë, kushtet, kam parë që të burgosurit kishin mundësi të gatuanin dhe të ushqerin. Pra nuk është por, të vërtet... Por ushqim nuk merin nga jashtë? Merin nga jashtë, pra nuk është të merin, vërtet... Merin, Luftar? Ajo që tha Zoti Bregu, unë kam qenë pjesë e... Kanë mundësi të blejnë ushqime, po jo të marrin ushqime nga familjarët. Të blejnë pra dhe gatuajnë, Ndërsa, për gjithë rregullat e sigurisë që funksiononin në këto burgje Dysenibis në Itali. Derisa sqaro pak blen, domethënë porosisin online, si zhvillohet kjo? Po porosisin online dhe këtu në Shqipëri në burgjet shqiptare, fal ministrit të drejtësisë dhe drejtorit përgjithshëm burgjeve kanë sjellë një risi në sistemin e burgjeve, pra të burgosurit tani nuk mund të blejnë të dyqani që dyqani mund të ishte përcaktuar me një prokurim apo tender, sot ata mund të blejnë me çmimin më të lirë në treg dhe ajo kompania apo firmë mund t'ia ofrojë atyre me çmimin më të lirë. Të bëj këtë pyetje sepse për të qartësuar hapat, sepse ndryshe është vi familjari dhe të përfshihet edhe në bashkëpunim me të dënuarin, ndryshe është një kompani e cila e ofron atë shërbim dhe mban dhe një lloj përgjegjësie, jam e bindur kur porositet online dhe kur thuhet që çfarë ushqimi është futur, pra se kemi ardhur sot tek ajo që ti i the ngjarje rënd. Një pistolet që është futur brenda kutisë qumshit, apo do jo, jam korrekt? Ai vetë ka mbajtur kutinë që ka aty, po në fakt dyshohet se ka hyrë brenda një pajisje teknologjike. Teknologjike, po. Dhe është fshehur në biden e dhomës. Në fakt para një viti kur kemi biseduar se ne bëjmë mbledhje të përbashkëta, edhe të mbyllura dhe të hapura me ministrin e drejtësisë dhe drejtorin e përgjithshëm të burgjeve dhe të policisë. Kur na është shfaqur për herë të parë kjo ide, mënyra e blerjes ushqimeve nga të burgosurit, në fakt, në fillim na u duke pamundur, por fal tani është bërë kjo online. Patjetër, fal bashkëpunimit tyre dhe vizionit tyre. Kjo është standard bashkë me ato. Sot është një standard, mendoj unë. Pse pranohet prapë nga familjarët? Sa dakord. Është kjo që po thotë edhe zyrtari thotë okay, po thotë nga familjarët pse hyn? Shiko, burgjet shqiptare monitorohen nga të gjitha organizmat ndërkombëtar dhe kjo nuk është parë gjë e gabuar. Edhe avokati i popullit por dhe gjithë organizmat ndërkombëtar nuk e kanë shënuar tek kushtet që duhet ta ndryshojnë. Pra unë mendoj që përderisa ata nuk e kanë shikuar tek kushtet që ndryshojnë, ta ndryshojmë ne. Mendoj që është një drejtë. Më vjen keq që i nderuar deputet nuk ke arsye të thuash gjëra të pavërteta. Unë jam monitorues i Komitetit Shqiptar të Helsinkit dhe Komiteti Shqiptar i Helsinkit e ka ngritur aq shumë sa është mërzitur nga përsëritja e kësaj gjëje. Dhe futja e ushqimeve në sistemin e burgjeve është e keqja e të gjitha të këqijave. Më vjen keq që mbani këtë qendrim. Unë nuk të ndërhyra. Jo, dakord, po të themi gjërat vërteta. Unë nuk të ndërhyra. Mos thuash ja, edhe kolegu këtu ka qenë avokati i popullit, mund të thotë diçka më shumë. Ardërava akoma, po të dikë ndoshta gjë të dyve. Patjetër. Unë nuk e di këtë që është kundërshtuar nga organizmat ndërkombëtar, megjithatë, megjithatë unë nuk mendoj e legjislacionit shqiptar. Unë nuk mendoj që pra është legjislacion? Është legjislacion që i dënuari duhet hajë ushqimin e burgut, se është një formë ndëshkimi. E han ushqimin, e konsumon. S'është vërtet që e han 15%. Madje ata që e han, ata që e han për të çmohen nga ata që se han. Dhe duke i quajtur me emra shumë të që mua s'ma lejon edukatat i them këtu. Për të çmohen ata që e han. Unë që të themi gjëra të vërteta. Drejtori i përgjithshëm Zoti Artur Zoto bashkë me një numër të madh u akuzuan, u futën në burg pikërisht për këtë gjë. Për tenderin e ushqimit. Dhe për tenderin e ushqimit. Mos themi gjëra. Po tenderi i ushqimit patjetër do funksionojë, pra se
do ushqehen, po, pra, se po funksionoj pra, po çështja është që tenderi ushqimit bëhet dhe pastaj e shesin drejtorët, e pastaj e shesin drejtorët ose magazinierët, e shesin për kompanitë e dërrave. Nuk um kuptova. Pra nuk do ndërpritet furnizimi me ushqim. Nuk thash ku ndërpritet, ndërpritet furnizimi me ushqim nga jashtë, nga familjarë. Çdo të burgosur i për të ushqyer, si mund ta justifikojmë futjen e kondicionerëve për shembull? A nuk duhet që shteti t'ju mundësoj kushtet minimale të jetesës? Që ta përballojnë dimrin edhe për sa i përket kësaj kike. Deputeti mund të japë një përgjigje zonja Duma sepse si struktura e policisë burgjeve nuk plotësohet me staf. 20-30% mungesë do të thotë nëse bëj një llogaritje të shpejtë do të thotë rreth 1000 policë mangët. Mangut. Po. Pse? Si sa është standardi i policëve për të dënuar apo për si madhet densitet, metër? Standardi i administratës në raport me të dënuarit është 1.3 administrat dhe 1 i dënuar. 1 i dënuar. Ndërsa këtu tek ne nuk është kjo. Por nëse mungon 20-30% i bie që 0.8 të jetë administrat dhe dalin majorancë dënuarit. Dalin majorancë dënuar. Në me këtë matje që po më thua. Po. Denis, është e rëndë kjo? Ne së fundmi kemi miratuar një ligj për policinë e burgjeve, ku në ligjin e mëparshëm kishte disa bllokime për të marrë nga jashtë apo ish ushtarak apo ish punonjës policisë për të futur për shkak se ishte kriter mosha. Me ndërhyrjet që ne bëm, mendimin e drejtorisë përgjithshme burgje, ministrisë drejtësisë dhe të komisionit sigurisë, ne mendojmë që kemi bërë një ligj shumë të mirë dhe sot kemi rritur kërkesat për të antarësuar në policinë e burgjeve. Dhe me sa dijon, sa ko ka kjo nisëm? Ne këtë ligje kemi miratuar më zgaboj para 6-7 muajve. Dhe aktualisht, Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve ka filluar rekrutimet e para të ish ushtarakëve dhe ish punonjësve të policisë, ku ne kemi hequr kriterin e moshës, sepse ka pasur një kriter moshe deri në 30 vjeç. Dhe nëse do ishe më i madh, ndërkohë që ne kishim shumë punonjës. U rrit mosha, u bë sa, Denis? Ne kemi hequr kriterin e moshës. Pra ne mund t'i marrim ish ushtarak apo ish punonjës policisë apo të gardës republikës që kanë bërë me kërkesën e tyre mund të ndërheqen nga shërbimi i tyre. Por deri tani sa janë rekrutuar ose sa kanë hyrë në sistem në raport me këtë që mungojnë? Me sa diun ka rreth 1 muaj që Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve ka bërë vërtetimet e besueshmërisë në bashkëpunim me policinë e shtetit. Ndërkohë ka bërë disa testime për antar të rinj që do futen rishtazi dhe deri tani më duket kanë marrë rreth 140 punonjës policie. Po është vërtet që ju nuk e keni ngritur po. Është vërtet që nuk e keni ngritur fare këtë çështje e ushqimit nga familjarët e nis ti si ekspert për te, si përfaqësues i një partie politike, si ekspert i sigurisë. Nuk të bën një pikpyetje të madhe kjo. Për çfarë? Ushqimi nga familjarët. Ushqimi nga familjarët. Në kushtet e burgjeve të cilat realisht ne e dim mundësi financiare, diçka tjetër, gjëra s'po hyj tani se s'dua të të vendos fare me shpatulla politike. Si problem. Nuk dua spaletat politike. Dua përveç politikës që sigurisht e ke dhe spaletat e ekspertit. Unë të thash, kam qenë dhe në vizitë monitoruse dhe po, kam vizituar edhe vrasit e Falcones, Borzelinos dhe politikanëve italianë, gjyqtarëve, prokurorëve, punonjësve të policisë. Dhe të gjithë ata në qelitë të tyre, dhe unë i di dhe kushtet dhe mënyrën, strukturën, arkitekturën, që si ata kishin ndërtuar burgun, pra ata gatuanin. Ata gatuanin. Brenda, pa tjetër, kishin po. Ushqim. Dhe merrin edhe nga jashtë. Këtë ja them zotë. Dhe porosisin online, këtë po ta pranon vetë lyftarët, thotë online merrin edhe nga familjarët e tyre. Merrin edhe nga familjarët e tyre, jemi gati të çojmë letër atyre që jo do të përgënjeshtrojmë ty, por që jo, të dali. Jo, si problem. Unë kam qenë janë raportet dhe nga delegacioni i OSBE-s që ka marr pjesë bashkë me mua. Karamuços. Denis, kjo e kushteve luksoze të këtyre burgosurve VIP të ka qëndruar keq kur e ke lexuar? Që për sa i përket asaj që tha, që kanë palestra, që Dori. Kanë teknologji të lartë, që palestra që është një gjë, është një drejtë palestra e burgosurit për të arkituar. Dhe unë kam parë dhe në dy senibis në Itali, pra kishin 4 qeli në një sektor me dalje të ndryshme, kishim një dhomë ajrimit për bashkët dhe kishim një dhomë që ata mund të ushtroheshin fizikisht. Bukur. Po palestra nuk ka ndërtuar vet ata, ja ka ndërtuar burgu. Diskutimi është një palestër shumë e mirë luksoze e njërit dhe një palestër më pak e mirë dhe kjo hierarki. Në Peqin nuk ishte kështu ama. Në Peqin unë nuk e di, në fakt nuk e kam vizituar burgun si e Peqinit dhe nuk mund. Në Peqin e kishin ndërtuar disa individ të cilët e përdornin si prom private. E njëjta gjë thuaj edhe për burgun e Durrësit, pavarësisht se është si sigurisë lart, që ishte i rregulluar, i investuar nga ata vetë. Kërëmuqo ma konfirmon? Unë nuk mund t'jap detaje për gjitha, por ka palestra në çdo burg. Palestra ka, çështja është, ajo që tha
zyrtarja është përcaktimi një hierarkie, një pushteti brenda burgut. Dhe i përcaktimi një Ervin që ta fillojmë që nga fillimi. Edhe për shkak të eksperiencës që ma përmendi zotëria, në rreth 6-7 vite unë i kam parë këto burgje në mënyrë permanente, mund të kam hyrë në burgun e Peqinit 100 herë. Sigurisht gjërat kanë ndryshuar, por disa mentalitete të burgut kanë vazhduar edhe pse janë ndryshuar legjislacioni, qoftë ligjet, qoftë aktet në ligjore. E para, që në kohën e komunizmit, që në 46-ën, ne kemi pasur traditë që është futur ushqim nga jashtë nga familjarët. E kemi dhe sot të parashikuar në rregulloren e përgjithshme të burgjeve. 8 kg ushqim në javë, nga të cilat 5 kg ushqim dhe 3 kg fruta. Cigaret nuk përfshihen në peshë. Përveç kësaj, është futur edhe blerja online, pra i çohet i dënuarit tableti dhe ai për nevojat e tij mund të blejë konfeksione e gjëra të tjera, janë 430 produkte. Natë. Në Itali është po ashtu, në Greqi që e kam vizituar po ashtu, në Francë është po ashtu. Pra blerje online. Që kanë blerje online dhe sillet edhe nga shtëpia, çfarë është ushqimi nga shtëpia? Është një traditë e burgjeve evropiane për të pasur një kontakt psikologjik, një ur lidhse midis familjarëve e të dënuarit, dhe kjo është parë edhe në këndvështrimin e aspekteve të nivelit psikosocial të personit. Lidhja e tij me botën e jashtë, domos me familjen, qoftë duke i çuar ushqime, jo vetëm për ditëlindje, edhe takimet janë të gjitha pjesë e një ekuilibri që mbahet midis sigurisë, shtrëngimit forcës, të drejtave njeriut dhe të mirëqenies psikologjike të vetë dënuarit. Dhe ne kemi pasur praktik gjithë kohën këto, dhe janë parashikuar. Jo, po, diskutimi, pra, këtu, këtu diskutimi është, më fal, këtu diskutimi është. Në Shqipëri është vend unik apo jo? Këtu diskutimi, jo nuk është. Mund ta lë pa pa i vendosur titull. Ne japim një përgjegjësi të plot, me gjithë respektin për kolegët, por këtu ka diçka. Pse është egzagjeruar për disa nivele dhe në disa burgje? Në burgjet e tjera ne kemi pas, për shembull burgu Burrendi. Çfarë do të thonë është egzagjeruar? Është egzagjeruar pra për te çdo normative. Çfarë do të thonë? Sepse sepse kur ti fut një frigorifer në përmasat që të kanë nxjerrë udhëzimi i ministrit të drejtësisë, okay, po e pranoj. Por nëse fut një frigorifer dy kate, ky quhet send ose mjet, i ndaluar, jo i palishëm, po i ndaluar, sepse nuk parashikon të gjithë ato parametra që janë të përcaktuar. Në dielin tënde këto VIP-at ishte me dy kate? Shiko, që u transferuar? Ne kemi pasur një eksperiencë që e kemi vënë në dukje kontrastet midis dhomave. Kontrastet të një tapeti, flat screen-i etj., televizori dhe nga një person, dhe nga ana tjetër 3, 4, 5 veta në një dhomë tjetër. Këto janë egzagjerime të cilat ne i parashikojmë në raportet që kemi bërë si shkelje flagrante e drejtave të njerëzit, sepse këta uzurpojnë një vend 4 metra katror dhe 9 metra kub që i takon çdo të dënuari. Nëse ti e fut në një dhomë 6 veta, ke shkelur drejtat e njerëzit, sepse ai do të ishte në një dhomë tjetër. Dhe për këtë arsye, drejtori aktual, që i cili është i arrestuar, do të ndalen edhe për atë sepse për mua nuk do të ka thënë këtë që 160 vende ne na dalin bosh në burg sepse i kanë uzurpuar këta. Por do të kuptojmë diçka. Çka ka ndonë në burgun e Peqinit? 52 dënuar dhe 12 polic vetëm para një muaj janë çuar ndjeje penale për këto shkelje. Është bërë një raport i madh dhe mbas kësaj drejtori i burgut Peqinit i vjetër, jo ky i riu që erdhi, u pezullua dhe u lirua më pas nga detyra. Okay. Dhe ky drejtori që ka bërë këtë email kaq të gjatë, ka vajtur i ri i komanduar dhe ka pasqyruar gjithë panoramën e shkeleve të drejtorit administratës së vjetër të burgut, të cilët e lanë detyrën dhe janë në kallëzim penal. Sure. Pra, kjo është pjesa tacitore. Dhe ai ka thënë, këtu është çmenduri. Pra janë liruar të ndodhin gjëra, të cilat nuk mendohet në një burg të sigurisë lart. Ndërkohë, shkojmë tek ngjarja përpara se shkojmë tek publiciteti. Më thuaj vetëm 2-3 gjëra. Po. Lejimi për të parë televizor 24 orë në 24. Është një konstante e tillë edhe në burgjet evropiane? Shikoni, ka një regjim ditor, një regjim ditor që e përcakton vetë burgu për çdo të dënuar. Dakor, ky regjim përcakton cilat emisione pse? Ta bëj të pyetje. Sepse nuk është rastësi që ministri i drejtësisë deklaron që ai do të lëviz ky vrasësi, do të transportohet Sokol Mjacaj, okay? Dhe në të njëjtën 2 orë ose 3 orë më pas që ka ndodhur krimi. 30 minuta diferenca. 30 minuta, 30 minuta. Pra, minuta ai merr informacion dhe shpejton të kryej, le të themi, punën e vet, vrasjen. Tani, në rast se pyetja është, në rast se do të kishim pasur një lloj regjimi
që nuk i informohen për çështje, se nëse janë sigurisë lart dhe siguria lart nën kupton që ata nuk duhet komunikojnë me jashtë sepse s'duhet të marrin dhe të japin informacion të tillë që të mund të kryejnë vepra apo të komandojnë vepra penale, atëherë mjeti televiziv i jep informacion, ai fakti që e din që do zhvendoset dhe s'do ketë më mundësi, duket së paku që për 30 minuta të kryejë krimin. Po i kthehem prap kohës komunizmit. Çdo ditë i dënuari njihej me gazetën zyrtare etj. I lexoi në një sallë përbashkët. Më vonë i lexoi nga të tjerët. Po. Po derisa i lexoi nga të tjerët, presupozoi që më vonë u vendos një televizor me orare në sallat të përbashkëta. Se ne kemi sallat të përbashkëta. Orare të përcaktuara dhe i lexuar nga dikush tjetër. Në periudhën e vonë të demokracisë, mbas viteve 2000, u lejua që çdo sipas atyre parametrave, çdo qeli të kishte një televizor. Jo dy, se un kam parë edhe dy dhe kam thënë kjo është shkelje, po një televizor. Po thua flat screen tani, po thua gjëra tjera, po thua më 2-1. Po. Kjo filtra informacionit dhe pengesa e informacionit nga jashtë edhe pa është një çudi e madhe që mund ta kuptosh. E kanë të drejtë të kenë. Është çu, ishte Sokol Mjaca ku ishte? Sokol Mjaca ishte në burgun e sigurisë, por jo në 41. Ishte në 41. Por ajo që po thosha, ka një çudi shumë të madhe në burgje. Edhe kur s'ke as gazet, as telefon, poshtë dyshekut, as televizor, burgu e merr vesh shumë shpejt një lajm. Mirë, tjetër gjë që e merr vesh dhe përcillet. Po tjetër gjë është t'ia japësh. Megjithatë, të gjitha mjetet e informacionit janë të parashikuar në rregullore që ai përditësohet çdo ditë dhe është në gjeni. Po, pra, thua, Arvin, por që... gabimi ka qenë te publikimi i atij akti, nuk e di cili funksionar aty nga ata të Ministrisë së Drejtësisë e ka bërë publik. Sepse mbasi realizohet 41 bisi, bëhet publik, nuk jepen arsyet, po bëhet publik, sepse, por nga ana tjetër, a parashikoheshi që bërja publik për para kësaj mundësi të një ngjarje kaq të rëndë, dhe dalim te pistoleta. Parashikoj, sepse për këto arsye ai nuk kalonte. Pistoleta është problem. Do shkojmë te pistoleta, disa materiale tjera, më njëherë pas hapësirës publicitare se kemi të kaluar kohën. Hapësirë publicitare, kthehemi më njëherë me shumë materiale interesante. Gjithçka është menduar me detaje për aplikimin e regjimit të ashpër 41 bis, madje edhe pasqyra nuk është prej qelqi. Ndaj atij që do të aplikohet regjimi i ashpër 41 bis, ka masa të forta sigurie. Ai madje do të jetë izoluar nga gjithçka. Në dhomë nuk do ketë as frigorifer, as televizor, përveç një krevati dhe një tavoline të montuar. Qielli sigurisht do të jetë pamundur të shikohet, jo vetëm për shkak të kafazëve tradicional në bugje, por dhe për shkak të grilës së hekurt. Kjo është çështje sa dhëna ka, për janë dhëna siguruar që këta ndërveprojnë, koordinojnë me bandën, ushtrojnë ndikim, kanë konflikte, ose ka rrezik që mund të vazhdojnë konflikte me banda rivale, ose ushtarët e tyre. Pra, kjo është çështje të provuarit dhëna, dhe prandaj janë institucionet që është policia shtetit, shërbimi informativ, edhe drejtoria e bugjeve natyrisht. Prova e të dhëna të cilat kalkulohen dhe vlerësohen nga prokurori, i cili bën, e thot ligji tekstualisht, bën propozimin e arsyetuar për tek ministri i drejtësisë. Si shifet, kjo është hyrja kryesore, kjo është kanali, ndërsa godina dallohet që drejtarët janë me grila. Po zbloku këtu për çfarë është? Është për të kontrolluar proceset gjatë aerosjes. Kjo është bokset e aerimit. Mund të bëhet ajrimi bashkë me individ tjerë, një 41 bis me një tjetër 41 bis? Jo, do të posaçëm, do të i veçantë. Një individ. Një individ. Mirë, ndërkohë shohim shumë detaje nga materiali Nila Hoxhës dhe pyetja e parë, kemi shumë ndjekje në fakt nga burgjet dhe ka shumë mesazhe. Madje dhe individ të cilët kanë kryer dënime në 4 shtetet bashkimit evropian na kanë shkruar, më kanë shkruar, ndonjërin mund të edhe ta shfaqim, por për te pa shkuar tek mesazhet individuale të njerëzve që janë shumë të rëndësishme se janë dëshmi të thëna në moment parë. Pse do shkonte Sokol Mjacaj atje? Pse do shkonte tek 41 bis? Çfarë informacionesh kishte për të? Tani, nëse nisemi rast pas rasti. Sokol Mjacaj është pranuar për herë të parë për vrasjen e dy çekëve në burgun e Lezhës. Dhe ne kemi parë në atë kohë kartelën ku është e shënuar. Ka çrregullime të forta të personalitetit sociopat. Ky njeri nuk ka asnjë emocion, asnjë empati, ky dhe kur vret qesh. Shumë i ri. Shumë i ri, ka bërë një vrasje i mitur. Vrasjen e parë.
dhe për shkak të shumë arsyeve ky ka shfaqur rrezikshmëri të vazhdueshme. Edhe në Peqin kishte ardhur një informacion i jashtëzakonshëm që nuk ekspozohet, nuk bëhet publik, për cilën arsye ky shkoi në 41 bis, një ditë pas vrasjes, në cilën thuhet konflikte me grupe të caktuara, sende të paligjshme. Kjo pra ishte një sër arsyesh që ky në çdo burg ka krijuar probleme. Në çdo burg, por nuk është i atashuar profilin e një vrasësi me probleme. Ky profil e para, ky profil që në moment nuk par, ka një mbështetje atëherë. Ç'ka pasur ky në jetë? Atëherë. Domethënë ky individ, çfarë jeta e tij ka qenë? Jeta e tij ka qenë. Si ka pasur fëmirin, për cilat arsye shkon? Jeta e tij e para ka pasur një fëmijëri shumë me trauma të mëdha, edhe për shkak të çështeve sociale, ende familja është në kushte të mjerueshme ekonomike. Çfarë familje ka? I pambështetur në prekal të Dugagjinit, familje rurale, por kushtet në cilat unë kam parë shtëpinë e tyre. Është rritur jetim me babain. Me babain, një vllaj dhe një motër. Por, një vllaj dhe një motër. Motra është larguar tek fisi i ëmës dhe është rritur vetëm me vllajin edhe me nëna i ka vdekur apo? Si është historia e tij? Po i ka vdekur. Profili është që ky person nuk është i atashuar me organizata kriminale jashtë burgut, as brenda burgut, por për shkak të cilësive të tij, ky përdoret, shfrytëzohet si ushtar. Si ushtar. Për cilat arsye vret ose për cilat arsye ka vrarë momentet e para se kur përdoret? Vetëm për përfitim. Për grabitje edhe çeka për përfitim. Edhe kur ishte 15 vjeç? Mbajmend ka qenë puna e një varse. E një varse. E një varse të shtrenjtë. Pra ky vret vetëm për përfituar. Dhe pastaj grabitja e çekëve, po ajo që vlen theksohet për njerëz. Çekët i grabiti, pastaj i vrau. Tentoi ti grabiste dhe pastaj i vrau, mori celularin. Çekët i grabitin në momentin që ky hyri në makinë. Duhet të zhvendosej në një distancë sepse mund të kuptohej nga persona të tjera etj. Dhe mbante Kalashnikovin. Ky është një peshë edhe ta shikosh është shumë i mcak. Po, dhe i drejton Kalashnikovin çekut, ai çeku i palestruar zjarfikse etj. Ai tërheq Kalashnikovin. Mirpo si duket ky shtiu direkt e vret dhe nga frenimi i makinës, për shkak se automatiku ka qenë me breshëri, kaloi dhe vrau edhe nuk donte ta vriste. Normalisht shuka deklaruar, vrau në mënyrë aksidentale sepse makina ishte në lëvizje edhe bashkëtuesen e tij. Ka bashkëpunuar ndonjëherë me drejtsinë thotë? Asnjëherë. Gjëra sociopatët nuk bashkëpunojnë kurrë. Madje qeshin. Por në sallën e gjyqësisë e kanë tutore këtë. Jo, edhe në rastin e fundit nuk ka shprehur asnjë pendes. Kisha konflikt thot me të se nuk më pranon në sektorin e tij. Sigurisht e fshet të vërtetën dhe arsyeja pse ai është në 41 bis nuk është vetëm për sociopatinë e tij, por për faktin se njihet historiku i tij, po flasim që familja është në kushtet e mbijetesës, jeton në kushtet mjerueshme dhe që të futësh një celular në burg. Mjaca në djenin time janë kapur dy aparate celular. Pa. Një në Fushkruj dhe një në burgun e Peqinit. Është transferuar shumë. Që ti futësh një celular duhen 300 euro. Kush ja paguan të 300 euro mjacet? Se duhen 300 euro. Po kjo sepse futet në mënyrë të jashtëligjshme. Duhet korruptosh një punonjës policie. Korrupsioni dhe afera për të futur. Po, llogaritet që varion, varet nga aparati celular dhe nga vendi ku futet, po zakonisht kaq varion te 300 euro. Kush ja mundëson 300 euro që të dhe pse i duhet një aparat celular mjacajt, ku babai i tij nuk ka? Me këtë do flasi ai. Sepse është mendimi im, është ushtari dhe kurieri i grupeve brenda. Ushtari prandaj ai aty dali në një konkluzion. Do dhe sot është izoluar në 41 bis për këtë arsye është ushtari. Po pastaj si vjen Zinxhiri. A mund ta jepni pak pamjen e burgut që unë të jap dhe dinamikën ndërkohë që e profilizoj? Rida, ky është lehtësisht me pamjen e burgut i bleshëm, sepse ky nuk ka çau. Mirë, kush i merr të ardhurat kur ai përdoret nga dikush edhe paguhet? Këto pagesën kush e merr? Për të jetuar. E merr një person i tretë i besuar brenda burgut. Sepse ai brenda burgut për të jetuar se ka nevojë. Jo, shiko. Vleftat e parave nuk lejohen brenda burgut, por e merr një person i besuar jashtë burgut, familjar i tij ose jo, i cili për shkak se ky e di që do jetojë gjatë në burg. Ky merr garancinë që do të mbajë me ushqime, do të mbajë me ushqimeve për shkak se asi do të familja. Ai është i humbur se ka burgim të përjetshëm. Pra ka një mbijetesë zyrtare edhe brenda burgut. Patjetër. Për të mbajtur statusin, nxjerrësh lek brenda burgut që të mbijetosh brenda burgut të me dënim përjetshëm. Për të mbajtur statusin, se tani ai është rritur në status. Ai tani në burg. Kjo është ajo që the, shqetësimi i madh është ndarja e statusit, kush ka luks dhe kush ka luks. Të gjithë të dënuarit kanë një numër llogarie. Kjo që the në fillesë. Ndarja e atyre që kanë paratë paguajnë, bëjnë luksin, brenda qelive dhe atyre që s'kanë. Çfarë shkakton brenda? Shkakton shfrytëzim
të dënuarve nga të dënuarit, shkakton organizime, grupesh kriminale brënda krime me pages, qofte dhe për një paket cigare, përdorim të njeriut nga njeriu e tjere tjere. Pra shkakton një sër gjërash që të cënoj rendi dhe sigurin. Dhe këta individ të cilët kanë mundësi që në përmjet dhe përmjetarive kriminale të bëjnë para, në përmjet gjithshkaj që kanë bërë dhe gjithshkaj që nuk të regojnë dhe nuk bashkëpunojnë me drejtsin, ruhen nga një polic i cili paguhet në muaj sa? 500-600 mil lek. Jo, është më shumë. Është shëritur, jo, është më shumë. Tani është rishikuar, ka një rritje 100 mil lek. Sa është? 700 mil vjetra? Po. Pak a shumë? Merë më shumë se një oficer policie. Një gardian burgu. Po. Vetëm me rishikimin e fundit, se më përpara kanë qenë më keq. Në pagën që është një gardian burgu më shumë se policia e shtetit. Janë barazuar me pagat e policisë shtetit. Në policisë burgje. Nuk mund të marrim. Jo, është pak më lart. Unë e kam parë pasur dhe është pak më lart. Kan probleme, kanë uniforma, është pak më lart, është rritur pak etj. Po, keni parë probleme. Gardianët e burgut kanë vështirësi shumë më të lartë se policia e shtetit. Në 10 vite, 4 vite janë pa celular brenda, janë pa asnjë kusht jetese. Dori, në 10 vite që ai punon, 4 vite i bën burg bashkë me dënuarit. Pra kuptimin, aspektin psikologjik e ardhja e ikja gjithkohë në sektor, kontrolli çdo 10 minuta e gjithë, e bën atë një situatë. Edhe pyetësit rrethojnë në vendet e BE-s apo në vendet tjera gardianët e burgut. Çfarë pagesash kanë, si trajtohen, raport me gjendjen psikologjike të tyre? Edhe ky është një problem i madh që duket në sistemin shqiptar të burgjeve. Asnjë administrat e sistemit shqiptar të burgjeve nuk mbrohet nga ligji për nënpunësin civil. Që do të thotë, emërimet aty që nga struktura drejtuese, drejtor, edhe deri te policët, edhe te pjesat civile, siç janë edukator, jurist etj etj, janë emërime që varen nga vullneti i vertikalitetit që drejton sistemin e burgjeve, ministri, drejtori i përgjithshëm. Un kam një listë që ministreja socialiste e drejtësisë, Etilda Gjonaj, zonja Gjonaj, bëri një konkurs ku emëroi 24 drejtor burgjesh në vitin 2019. Nga këta 24 drejtor burgjesh, sot janë vetëm 2. 22 kanë ikur nga sistemi. Janë ndërruar madje më shumë se sa, sepse thash që emërimet në sistemin e burgjeve varen vetëm nga vertikaliteti, nga drejtori i përgjithshëm ose nga ministri i drejtësisë. Nuk kriter vitesh, nuk duhet ketë disa spaleda tjera të profesionit? Normalisht, drejtori i burgut gjithmonë ka qenë nomenklatur e ministri i drejtësisë dhe në këtë rizjedhje që Zoti Bregu thot, është bërë një përzjedhje e 24 ushtarakve në atë kohë. Po, po, pse si anon sistem? Që kanë dalë. Pse i kanë shkarkuar? Që kanë dalë në reform dhe pas një interviste, testimi që ata kanë bërë, janë pranuar në sistemin e burgjeve. Pse nuk janë më? Mendoj që është donjëri do rri drejtues gjithjetën, pra ka me kërkesën e tij largime, ka për probleme që mund të shfaqen gjatë punës, të cila sepse burgu është një punë shumë e vështirë. Njerëzit punojnë me vështirësi. Po këta janë emëruar me konkurs, këta që janë emëruar? Duke filluar nga punësit e policisë deri tek. Po sot janë në sistemin e sigurisë apo jo? Po ka patjetër drejtor. Prej tyre janë nga kjo 24 që janë në sistemin e sigurisë? Ka patjetër. Nga 24 ta them unë statistikën se deputeti flet me Tahmin. Nga 24, vetëm 2 janë drejtor aktual, janë dhe 2 nën drejtor aktual dhe tjerët janë kanë dalë nga sistemi. Kanë dalë nga sistemi. Atëherë unë po të bëj pyetjen ty, ku janë këto me që ju i dini sigurt? Tani unë nuk jam. Atëherë mos më kundërshto. Po unë dhe mos më shkruaj gabim atë që thon. Jam shumë i sakt dhe shumë i sigurt në çfarë. Okej, mund ta nxjerrësh listën. Ka shumë ish ushtarak që janë drejtor burgjesh sot dhe vazhdojnë. Ndërkohë ka edhe drejtor burgjesh që kanë qenë suksesh, por janë transferuar nga një burg në një burg tjetër për arsye të ndryshme. Prandaj unë dua të saktësoj edhe diçka, më falë ndëruar Grida, jo për ta kundërshtuar zotin Bregu, por edhe për ta kundërshtuar se për këtë për debat jeni. Pasi edhe për të kundërshtuar jeni. Ai tha diçka në lidhje me vakancat, zoti Bregu. Nuk është e vërtetë ajo shifër e ka të pasakt, pra nuk kemi 1000 vetat në vakancat e policisë shtetit, policisë burgjeve, por 400. Dhe
në sipas informacioneve që un kam, 150 janë trajnuar dhe fillojnë këtë javë punë, kemi 250 vakanca nga 3560 punonjës policie. Kemi mbyllur 4 burgje në Shqipëri dhe është po e njëjta organik për shkak të mbylljes burgjeve, për shkak sepse ato punonjës që kanë qenë në këto burgje janë mbyllur. Pra, janë transferuar. Gjysmë për gjysmë, sigurisht kemi 20-30% nuk kemi këto vakanca. Përqindjen e kam të saktë, ndërsa shifrën e llogarita në moment, domethënë dhe mundet të por mund mos jetë 1000, mund të jetë 500. Po, se e llogarita në moment, po 20-30% janë vakantë. Dhe ajo që thot deputeti që kanë mbaruar trajnimin, do thotë që s'kan filluar akoma. Pra, po. Dhe e keni në letrën e drejtorit të komanduar të burgut Peqinit që thotë kemi më duket se thot 30% mungesë. Mund ta nxjerrni letrën se e keni. Po, çështja është letrën, regjia më ndihmon për letrën që ne me ndryshimin e ligjit kemi edhe kritere të mirë përcaktuara. Pra, të gjithë këto ish ushtarë dhe 62 të 62 punojnë policia mungojnë vetëm në Peqin. Që sa është organika e Peqinit, gjithsej? Nuk dua të jap shifra se kam hall se gaboj dhe më kap mat me shifrat, por besoj që është diku te 400. 60 në 400 e vetë deklaruar nga drejtori, që duket se jo, ka pasur 62 janë të rolit bazë dhe 7 të rolit të mesëm. Pra vend 70. Pra shkojnë rreth. Dhe un kur them 60 apo 69. Dhe un kur them 400 të them gjithë struktura, jo struktura policore. Policore është më pak. Ti thua dhe ndihmësat dhe sanitarët dhe të tjerë. Patjetër që ka boshllëqe, thash, prandaj ne ndryshuam dhe ligjin dhe 70 69 në 400. Kjo kohë i ka është gati 20% patjetër. Kjo po i ka kushtuar detyrisë burgjeve, sepse njerëzit që ne do fusim në policinë e burgjeve duhet patjetër të kalojnë disa kritere, që është vërtetimi i brendshueshmërisë. Pra, policia e shtetit bashkëpunon me policinë e burgjeve, pra verifikohen, kalojnë disa teste, kanë test fizik, kanë test intelektual, intervistë dhe pasi dalin të pasë edhe nga policia e shtetit, ata rifutën në policinë e burgjeve. Dhe ne tani këtë javë thash janë emëruar disa, ndërkohë që ne flasim, kemi emërime të tjera gjithë këto ditë. Po. Të ta ja, thjesht për të shpjeguar, ajo është letra që aty e ke skanerin e gjithë sistemit. Pamja e burgut, për pamjen e burgut, të hartës. Më duhet të shpjegoj diçka. E kishte regjia. Edhe një herë burgun e Peqinit hartën, po. Atëre, këto janë dhomat e 41 bisit, bokset, edhe tajrimit i kanë të veçanta, si që shikoni. Kjo është pjesa e hyrjes në burg, por skaneri është një nga 4 elementet e kontrollit. Pra është kontrolli i urës me metal detektor, është pjesa e skanerit që është e dyta, është pjesa e tretë me veglat e vogla metal kërkuese, dhe e katra është kontrolli fizik. Kontrolli fizik bëhet edhe për ushqimet, ndërkohë që për frigorifer, pajisje, teknologji e tjerë, ka komision me inxhinierë të cilët bëjnë hapjen, zbërthimin dhe shikojnë pjesët ku mund të ketë kavitete që mund të fshihet diçka. Me çfarë hyr ky revolveri apo pistoleta? Revolveri. Ky revolveri dyshohet që ka hyrë nga pjesëtar të forcave të sigurisë burgut. Pra është bashkëpunim? Është bindja ime. Është bindja jote. Është bashkëpunim me një prej gardianëve që hyn dhe dalin dhe nganjëherë kontrollohen midis kolegëve të tjerë. Kjo është bindja ime. Se me dron ra kontrolli është shumë i imët aty. Un kam parë në përushime ato tavat me byrek që marrin, futet me thika, kontrollohet gjithçka. Tani, kjo është pjesa e pritjes. Ndërkohë, ky është siguria e lartë, A-ja, B-ja. Këto janë ajrimet. Personi ka qenë te kjo godina këtu. Ka dalë në ajrim, ka hyrë prap, ka parë atë lajmin e tjerë tjerë. Ku e ka parë lajmin? Në televizor lart. E kishte njoftuar sipas dëshmisë, e kishte njoftuar një prej të burgosurve të tjerë. Dhe gjoja për të marrë kafe do dilte prapë, sigurisht i ka marrë pistoletën. Ka dalë dhe dritarja e parë. Pra, ka parë lajmin, po më thua tani që është influencuar nga lajmi. Është nxitur për të kryer atë që ishte porositur. Po pra. Ashtu po diskutoj. Dhe ka dalë këtu është te dritarja e parë Majtas, dritarja e parë Majtas, kat i parë, ka qenë personi, është thirrur tjetri i ka thënë hajde u fut në çeli, doli ke dritarja. Dhe është thënë përsëri me pistolet. Ka humbur jetën një person, mos gaboj i dënuar Elleshi dhe është plagosur dhe personi tjetër. Tani, mbas kësaj, personi që është plagosur ka qenë bashkëpunëtor siç këto janë të medias, ndërkohë që vazhdon hetimi. Nuk mund ta themi këtë sepse vazhdon hetimi. Ka dyshime, po vazhdon hetimi. Sipas hetimeve ata kanë qenë sipas analizës në një qelinë, nuk ka dalë gjykimi dhe hetimi, po them sipas rrethanave të nuk mendoj sepse në momentin që ai i shtirur mund të largohej nga dhoma se dinë që do shtinte. Ai ka qenë aty.
pra në rjetën e zjarrit të pistoletës. Pra ai do rrezikonte veten thonë. Ai nuk e mendonte që mund të, po pra do rrezikonte. Po veprimet e tij, do të thonë ka një vendim arresti nga prokuroria Elbasanit që ai është bashkëpunëtor. Jo bashkëpunëtor. Është deri tani jo, është gjetur sendi ndaluar dash vepër penale celulari. Për vetëm për këtë. Jo bashkëpunëtor e ka keq interpretuar media. Kushdo që e ka nxjerr lajmin. Tani Sapo ka dyshime pra shkosa ka kanë qenë shok dhome në burgun e Pushkrujës. Sapo dëgjojnë krismat, aty janë dyshime pra. Ka qenë personi që ka njoftuar viktimën, i ka hapur dritaren, i ka hapur perden, janë ca detaje që dje rastësi janë shumë. Të gjithë këta që ishin në ajrim, në terrenet ajrimit jashtëm, vinë me vrap për ta kapur këtë dhe për ta goditur që pse na vrave shokun, ç'është që na bën ngjarje, sepse ata kanë reaguar shumë keq, pra nuk janë solidarizuar me këtë. Dhe ky ikën merë një gardian deri diku këtu, ikën kalon në rumbullak, vjen këtu dhe vjen tek kjo dera këtu. Pra të lutem, Karmosh. Do të thënë nga këtu atje ai ka ecur qetësisht, nuk e ka dalë. Ikën brap, në brapa ti vinin disa të dënuar dhe gardian për ta ndjekur dhe për ta kapur. Për ta neutralizuar. Vjen këtu dhe menjëherë mbyllet brenda kësaj. Kjo është pjesa e takimeve. Mbyllet, do të thënë mbyll derën nga brenda. Mbyll derën nga brenda, i vendos dëshulin dhe ri këtu brenda. Kjo është i vetmuar. Çfarë dhome ka qenë ajo? Kjo është e takimeve, po janë të ndara këto si bokse takimesh. Dhe ky ka qenë te pjesa e parë e korridorit këtu. Te korridorit ku fillojnë bokset. Ajo ishte e hapur dhe duhet ishte aksesueshme. Ajo ishte e hapur sepse aksesohet edhe nga rojet, po edhe nga pjesa këtu. Këtë, kjo është kuzhina që ju e transmetuar. Jo se pyetja ime është shumë, nëse ai vazhdon me revolver, futet aty, është e aksesueshme, do të vrasë veten, e vret veten aty brenda, ti nuk ke asnjë kontroll. Me armë ne na kanë dalë 7 veta nga burgu. Me një armë na kanë dalë 7 veta nga burgu. Po pra, edhe rasti konkret, ai shkoi atje. Armën, ne armën gjithmonë në burg e kemi ditur që është për t'u larguar si mjet për t'u arratisur, ndërkohë që ai e kishte për të vrarë. Sepse po të donte, ai me një gardian, duke e mbajtur koburën në kokë, mund të dilte fare edhe nga burgu. Mund ta bënte edhe këtë. Po s'kishte siguri, sepse jashtë ishte rinia e gjërat tjera që gjithë historiku që ne kemi, në kuptimin e elementëve të sigurisë, mund të cënohej vetëm nga kjo armë. Dhe arma nuk ka pasur fishek. Si nuk ka pasur fishek? Pra, ajo është një armë e kalibrit mos gaboj 22, është revolver me mulli, është me 6 fishek. Pasi ka... Kjo është me 6 fishek. I ka shkrepur dhe ka vrar. Por balistika, ekspertimin, nxjerr që ka pasur vetëm 5. Pra i 6 i mungon. Ose mund t'i ketë rëna, nuk e di çka ka ndodhur. Por i gjithë ky moment që ky ka ikur me vrapër, shfutur, ka kërcënuar gjithkohon do t'ju vrasë të gjithë vetë, është një bluff. Ka qenë bluff, ka bluffuar ai. Ka bluffuar sepse ai s'ka pasur më pluma për çfarë. Dhe është marrë vetë, por në atë moment askush numëroi sa herë shtiu dhe sa mbante plumba pistoleta, dhe gjithë morën të mirëqenë që ky mund vriste akoma persona të tjerë. Dhe në bazë të kësaj, të këtij salca ligjie, këta e mbajtën në ruajtje, vjen Renea, mund ta kthesh prapë ajo. Vjen Renea, nuk është lejuar të futi negociatorët Renea, sepse drejtori i përgjithshëm i burgjeve nuk ka dashur që të vritë edhe një person tjetër përveç atij që u vra. Po nuk lejohet Renea. Dhe ka bër, jo, lejohet në bazë të urdhrit. Po. Që jetë drejtori i përgjithshëm policisë kur ka lejen e drejtorit përgjithshëm të burgjeve. Ai ka ndaluar, i ka thënë, jo negociator, do shkoj vetëm me drejtorin e burgut Kamber Hoxha. Dhe gjej momentin të them, është Kamber Hoxha, ky që është i komanduari drejtor. Është një nga asetet më me vlerë që ka drejtoria e përgjithshme e burgjeve, është një zjarfiks i madh që shkon deri vendos rendin dhe sigurinë në çdo burg kur ka probleme. Dhe të kesh gjithë atë shkresë që ju nxorët. Ja shfaqim shkresën prapë. Ku vet Kamber Hoxha thot që shiç probleme kam gjetur. Dhe ky të shkoi i pari në paraburgim dhe të arrestohet, për mua duhet ta rishikoj prokuroria sepse është një gabim. Kjo është letra e drejtorit apo jo? E drejtorit është arrestuar. Që i thot vetë shkeljet çka konstatuar. Po, shumë përshtypje bën që drejtori thot vetë shkeljet që i ka gjetur ta tilla. Që i ka gjetur sepse ky është gabim. Profesionalisti është dashur që të shkruaj se pra ky me këtë shkresë ka hequr çdo përgjegjësi nga vetja. Po, në kuptimin e parë. Më kupton? Madje thot do informoheni prap se shikoj një situatë shumë të agravuar. Në tre godinat pothuajse të gjitha ambientet e përbashkëta, dushe, klasa, dhoma, këshillimi e kanë humbur, destinacionet e tyre janë shndruar në palestrat personalizuara ku jo të gjithë burgosurit e kanë mundësi të frekuentojnë. Futja lejimi dhe përdorimi pas një kriteri në përdhoma, banimi ambientet përbashkëta pas një urdhër apo plan masash i veglave dhe materialeve artizanale, jo vetëm bën të vështirë gjetjen dhe kapjen e sendeve ndaluara, rasti i kapjes telefonit të dënuarit Ilir Kupa, por rrezikon seriozisht jetën e personelit burgosur dhe cënon rëndësinë e burgut. Në dhomat e takimeve të zgjatura
janë bërë ndërhyrje nga të burgosurit, arredim, kompletim, krevate, dyshek, kondicioner, televizor, ekspres, kafeje, informacione që kemi, këto dhoma janë të personalizuar. Të burgosurve u janë lejuar dhe futur në dhoma frigorifer, jashtë për masave të lejuara, kondicioner, furra pjeke, po edhe furra pjeke në dhomë? Edhe furra pjeke është e ndaluar. Po, ndaluar. Furra pjeke në dhomë? E ndaluar. Furr, tamam, po. Po kjo nuk është... A i ka hallin në vetëm të aspektet sigurisë, po ka hallin edhe të amban nga rkesë me gjithë të furra në përdhomë. Mund të digjë e sistemi elektrikë. Pra kjo i thot vetë që janë shkelje këto. Sekse buke, shtrydhëse frutash, aksesor muzike të komplikuar të pasbërthyshëm, bokse muzike me përmasa të mëdha, ekspres kafe, materiale të tjera, lejimi tyre bie ndesh me parimet, urdhrin e drejtorit të përgjithshëm, bën të mundur sofistikimin e sendeve të ndaluara. Pra këtë ka arrestuar si shkelje flagrante që ka gjetur. Në drejtim të elementëve të sigurisë. Këtu përmend skanerin. Skaneri për kontrollin e bagazheve nuk funksionon që nga data 21/10 tetor. Sistemi i monitorimit kamerave sigurisë ka probleme me teknologjinë në regjim të brendshëm, ka ambiente të përbashkëta që përdoren për aktivitete të ndryshme me burgosurit si klasa, palestra, dhoma takimesh familjar, virtuale online dhe virtuale online. Flasin me Skype. Po lejohet atë Skype. Takime edhe të sigurisë lart me kamera ambienti. Sigurisë lart. Po, lejohet, kanë takime të përcaktuar. Në bibliotekë është lejuar në disa pjesë. Dhe vjoj me faqen tjetër. Vjoj me faqen tjetër. Gjithë kjo siguri ka kushtuar 5.5 milion euro. Po. Faqja tjetër, regjia ju lutem, të gjitha dyert e banimit të burgosurve në sektor hapen me një çelës të vetëm, ndërsa drynat e shurave të cilat mbyllen me turnin e tretë janë cilësisht shumë e dobët, gjë e cila cënon rën sigurinë e institucioneve dhe vetë burgosurve. Edhe në hapësirë publicitare ju rat dakord që është një aset drejtori i cilit tani është në gjendje arresti. Arresti. Po si shpjegohet Denis që një individ dhe pastaj shkoi ke zyrtarë, si shpjegohet që një individ i cili edhe mua më bën përshtypje që ka pasur ndërgjegje ta shkruaj këtë, sepse ka dy mënyra për ta shkruar. Që do të thotë, mund të shkruash disa nga këto dhe thuash e bëra dhe e thash, kurse kjo kërkon shumë guxim. Në fakt, tani ky njeri i cili unë nuk e njoh fare, vetëm bëj pyetje të jashtë, kur them nuk e njoh fare, nuk njoh fare çështjen, njoh më personin, por më ka bërë përshtypje që shikoj një drejtori i komanduar që çon një shkresë kaq të detajuar të guximshme. Si ndodh tani që nuk ka një mënyrë për t'i mbështetur këta njerëz dhe jo për t'i ndëshkuar këta njerëz ose së paku pavarësisht shkeljes. Sepse rasti i këtij demotivon gjithë drejtuesit. Që kur shkon dhe kërkon kaq shumë përgjegjësi, drejtësia do të punë vetë. Të tjerë hapin më gojë. Dhe mund të jetë që për shkak të asaj që ka ndodhur, ky është shkaku, pasoja vjen tek arrestimi. Por nga ana tjetër, kur ne e dimë që ka njerëz të tillë me tillë ndërgjegje, pyetja a priori kjo, hetimi ka punën e vet. Ju si mendoni? Duhet vepruar apo reaguar? Për sa i përket çështjes, tham të gjithë që është një ngjarje shumë e rëndë, por unë mendoj që duhet shihet si ngjarje e izoluar. Për sa i përket drejtuesit, kjo çështje është në hetim dhe të gjithë bashkohemi me atë që ka një eksperiencë gjatë në burgje dhe njihet si një drejtues i mirë. Unë uroj prokuroria ka ngritur akuza për shpërdorim detyre për drejtorin dhe disa punonjës të policisë. Po çfarë duhet bënd ai në rastin që e ka bërë? Uroj që kjo, uroj që akuza bien dhaj dali pa fashkë. Jo, dakor, po çfarë duhet bënd ai? Në rastin që ai e ka dhënë alarmin, jam në këto kushte. Më shumë se kaq. Çfarë duhet bën ai? Duhet ikte fare zyrtar? Edhe ta lindte fare bosht, vinte një tjetër thoshte po të njëjtën gjë? Do të thënë çfarë duhet bën ai dhe pse skaneri nuk është rregulluar njëkohësisht? Zyrtar dhe dorit ju lutem vetëm nga një minutë se do kthehemi sërish pas publicitetit. Edhe unë mendoj e njoh zotin Hoxha si një oficer karriere, si një punonjës karriere në drejtorinë e burgjeve dhe për më tepër ka bërë një shkres duke respektuar edhe drejtshkrimin e gjuhës shqipe që e ka shkruar me E, kur një pjesë e deputetëve shkruaj me E. Jo, nuk është ashtu. Lutem. Është shkresa, është shkresa. Lutem, mos e të provë. Le të kemi zyrtarët, mos të kemi... Jo, e të provë. Te zyrtarët mund të vinë dhe provë. Pra, drejtori i komanduar. Ndërë kolege, du të kërkoj ndjesë. Po s'ka mos nuk kërkojnë ndjesë se kam shkresat deputetëve që i shkojnë me ETA. E ke shumë gabim. Po ja ta sjell tani. E ke shumë gabim, mos i parajgjiko deputetët. Edhe të komisionit medias. E ke shumë gabim. Po, e kalojmë këtë moment. Drejtori ka informuar strukturat eprore të tij. Për mua janë strukturat eprore që nuk kanë reaguar.
sepse drejtoria e përgjithshme, ministri i drejtësisë ka një strukturë që quhet struktura e informacionit operativ në burgje dhe në çdo burg ka një inspektor ose dy inspektor që duhet marrin informacion edhe sikur drejtori të mos informonte. Nga ana tjetër, drejtori i përgjithshëm i burgjeve ka një tjetër strukturë policore që duhet të ushtrojë kontrolle të herpashershme në mesadiun dy herë në javë. Për të kontrolluar dhe drejtoria e përgjithshme e burgjeve ende nuk ka dhënë një përgjigje se si është përgjigjur kësaj shkrese, këtij alarmi të ardhur nga burgu i Peqinit. Dhe kanë qenë dy shkresa në fakt. Kjo që po shohim në ekran është e datës 30 nëntor, është pasuar me një shkresë tjetër e ngjashme me këtë, ku evidentohen dhe shkelje të tjera që mos gaboj ka qenë në datën 20 nëntor dhe nuk ka marrë përgjigje nga skaneri pse nuk është riparuar. Çardim. Nuk është riparuar sepse kompania e cila ose më saktë bashkimi i kompanive që kanë fituar tenderin nuk është përgjigjur në kohë kërkesës së drejtorisë së burgut të Peqinit. Por nuk duhet ta shohim si një rast i izoluar se dëgjova pak më përpara që është rast i izoluar. Jo, nuk është rast i izoluar. Ktu ndodhi incidenti dhe doli fytyra e vërtetë e sigurisë. Po të njëjta kompani kanë bërë sigurinë edhe në burgje të tjera të vendit. Dhe është e njëjta panoramë ku kamerat nuk punojnë, ku skaneri nuk është tërkohon funksionim, ku ka mungesë të stafit të punojësve, ku ka favorizim të individëve të caktuar që de facto drejtojnë burgun sepse vendosin ata se kush do t'ju vi në qeli, vendosin ata se sa polç e duan televizorin, vendosin ata se sa takime do të bëjnë speciale ose jo në muaj, që kjo është në kundërshtim të plot. Mirë, më emri, nëse mundeni një nga mesazhet që na vjen nga individ cilët e kanë kryer burg në vendet bashkimit evropian dhe kalojmë në hapësirë publicitare, nëse regjia mundet ta kemi tani. Nuk e kemi ende, do ta kemi zyrtar? Në drejtorinë e përgjithshme të burgjeve ka informacione që në sistemin e burgjeve në Shqipëri është nxjerr raki. Pra kanë fut rrush të dënuarit dhe kanë nxjerr, kanë prodhuar raki. Kjo është te tepërt besoj apo është unë besoj që kjo është vërtet? Është e vërtet. Edhe ka informacion të shkruar për këtë gjë. Ka informacion të shkruar të tillë. Mirë. Do shkojmë një hapësirë publicitare, kthehemi më një herë dhe do të kemi disa inserte dhe disa kam bërë burg, kjo është një nga mesazhet që na ka ardhur, kam bërë burg në 4 shtete të Bashkimit Evropian, por dua t'ju them që përveç lekëve që futen llogarinë e çdo të burgosuri, tjetër gjë nuk futet nga jashtë. Faleminderit. Blehen ushqime në marketin e burgut dhe asgjë më shumë. Faleminderit për konfirmimin. Varet në çfarë vendesh? Karamuqa dhe ke qënë atje? Kam qënë. Totorina... I ndërtuan burg më vete, ku ishte vetëm Totorina. Një burg 21 bis, kjo godina këtu, është në një ishull të humbur Asinara, më larkë se Sardenja. Dhe po të shikoni, aty ishte hyrja kryesore, që hyrje brënda, kishte të gjitha pjesët aksesore të sigurisë, mendoni se kur ke dalë muze. Mendoni kishte edhe shumë i lumtur. Jemi futur brenda. Jo, i binte dielli, jo, s'kam qenë i lumtur fare. Por edhe do ngacmosh. Okej. Por që ka qenë i lumtur që është jashtë. Aty kishte diçka, përveç kamerave, kishte dy persona në përballë me njëri tjetrin, në dhomë që e ruanin nga xhami me shikim. Pra, shikoheshe personi çfarë bënte gjithkohon, edhe në tualet. Gjithkohon? 24 orë për 24 orë. Dhe shefi operativi gjithë kësaj, ishte një person do vinë Shqipëri vitin tjetër se del në pension, do në të regoj vetë. Edhe kur do ndroheshin rojet, përveç kamerave, mendoni, deri këtu nuk kishin besim askund, rojet do të vinte mbrapa rojes, një moment, hop, ikte dhe vazhdon të shikimi prap 24 orë, 24 orë. Po pse në këtë nivel? Se kjo duhet... Sepse kishte një frik të jashtëzakonshëm, mendoni, gjithë ishulli ishte i rrethuar nga anije deri te Guardia di Financës, madje çon edhe një anije luftarake. Sepse mund të sulmojë ishulli deri aty. Prati një frikë të jashtëzakonshme. Këtë e ruanin gjithkohon, një njësi operative më vete ishin Sardenjas. Pse i zgjodhen Sardenjas? Sepse ata flisnin gjuhën e tyre. Për publikun që nuk ndjek Sardin. Kronikën, ka mundësi ti të qartësojmë kush është Totorina? Totorina është pra ata që se ndjekin, pra të pakic. Capo dei Capi i Cosa Nostras, njeriu më famkeq që me urat e tij mund t'janë vrarë 2000 veta. Pra frika. Ai thotë gjithkohon, nëse do isha ishte për të penduar, do isha penduar, s'kam asgjë për të penduar. Po, dhe atë e sollën këtu edhe për një arsye.
1 kilometër në Via Erore përpara se të ndërtohej ky burg, ishte vendi në 86-ën ku dy prokurorët shkruanin pretencën për këtë. Dhe pastaj kur ata u larguan dhe vila, këta i bën këtë burg që shikoni. Edhe kur dilte në ajrim, ka një boks ajrimi nga krahu Matan. Kur dilte në ajrim, kontrollohej sa një orë. Flokët, veshët, kavitetet, gishtet e këmbës, çdo gjë. Se deri ku mund të arrinte? Po. Dhe pastaj rinte në ajrim një orë. Deri ku mund të arrinte perfeksionimi flokët, veshët? Pse? E bënin edhe për një gjë tjetër, presion psikologjik që ky të thyej dhe të fliste. Edhe ku kthehej prapë e njëjta procedurë. As televizor, as radio, as komunikim, absolutisht asgjë. I ka ardhur një herë gruaja me gjithë djalin. Dhe djali sigurisht vinte nga Palermo me atë statusin që un jam djali i filanit etj. Gruan me shumë respekt e sollën, e takoi vetëm gjysmëore, ndërsa djali për shkak se u soll keq me rojet fillimisht, ata e morën nga veshi, ma tregonte vetë personi nga veshi dhe i than ti do rish këtu nuk do të takosh babai. Dhe ky e kritikoi, i çoi fjalë të jëmës dhe i tha, do t'i thuash djalit që për autoritetet duhet të ketë shumë respekt. Po po, sigurisht. Një vrasës pra, i 2000 vetave tregon shumë respekt shumë për autoritetet. Lutem, se është vazhdon kjo hipokrizia, ironia, cinizmi, Karamuxo e çuditshme fare se si një mafiozi tregon se si duhet të ketë për autoritetet respekt. Çfarë ndodh me 41 bisin në Shqipëri? 41 bisin në Shqipëri ne kemi të 313-a, e kemi në Peqin. Është e kemi të implementuar nga italianët, prandaj janë edhe shumica vizitave që bëhen janë në Itali. Sigurisht ne kemi të vetuar, pra i kalojmë në veting të gjithë gardianët që ruajnë 41 biset. Mm-hmm. Deri tani Peqinin ne kemi pasur me persona që nuk përshtaten dot në asnjë qeli, pra jo me 41 bis. Tani po boshatiset komplet. Kemi dy të futur tani në Peqin 41 bis dhe deri nuk e di në fund javë bëhen 5. Sepse janë të gjithë këta problematikët e Peqinit që na kanë krijuar gjithë këto probleme. Ndërkohë futen shumë institucione. Shishi, futet SHKB-ja në sistemin të drejtësisë, futet drejtoria e përgjithshme e burgjeve, policia, shtetit dhe gjithë ato koordinojnë kush është rrezikshmëria e tij. Tani problemi që ndron këtu, ne nga burgjet kemi celularë që kanë urdhëruar vrasje. Pikrisht. Ai telefoni që kanë këta i kabinës që duhet ta përdorin vetëm atë. Ai telefon këta e din se monitorohet etj. Nuk flasin shumë. Problemi është të gjejmë ta celular. Ku i kanë dhe si i kanë. Në Itali kishte disa burgje që e bënin kështu. E kishin idenë që ka celular, po vendosin disa pajisje dhe interceptonin edhe celularët nga brenda burgut. I dëgjonin se apo s'ndodh këtu. Ka qenë një tender, është bërë pajisja, po ka dalë jashtë. Në fakt këto janë sekrete shtetërore. Unë nuk mund t'i them nëse janë ose se janë përgjohen apo s'përgjohen. Qartë. Zyrtar, çfarë, domethënë, cilët janë turburgosurit e përjetshëm përgjithsisht natyrë atyre dhe për cilat krime? Janë disa kategori, po kategoria më e madhe të burgosurve të përjetshëm e kemi dhurat nga trazirat e 97-s. Ashtu? Po, numri më i madh i burgosurve të përjetshëm. Sepse, çfarë kategori krimit? Nga krimet, bandat e armatosura të asaj kohë. Pra, disa prej emrave, Njifen, Zani, Gaxhaj, dhurata e 97-s kjo është, numri më i madh i të burgosurve të përjetshëm që me sa di un janë rreth 200, mbi 200, 187 ose 200. Pjesa më e madhe është nga vitet 97. Nga vitet 97 si antar ose kryesues të bandave të armatosura që kanë bërë krime të asaj kohe. Pastaj gjatë nëse pa thonë emra, nëse mund të veçosh histori pendimi, ka? Pendohen? Mendoj që ka. Këtu ka të burgosur... Do me kur thua ka, edhe ka. Do me thënë ka shumë pak. Edhe ka. Do me thënë ka... Në moshë të hershme, 18-19 vjeç, dhe tani ndërgjësohen për veprimet e tyre, ka pendim, ma, po... Unë mendoj që ka, madje... Do ishte mirë që legjislativi, pra Kuvendi i Shqipërisë, të rishikonte burgimet e përjetshme të vitit 97. Të rishikonte, sepse kanë bërë një numër të madh vitesh, në vitet gjata burgu, që nga viti 97, kur u rifutën një pjesë, për shembull është një i dënuar Mysteza Gjoka që e ka bërë krimin diku në vitet 93-94, i dënuar me vdekje, pastaj ja konvertuan në burg të përjetshëm, se u hoqë dënimi me vdekje. Por që nga vitin 97, supozojmë që e fillojmë pikën 0, deri tani i thonë 26 vjetë, që do të thotë që kanë bërë një sasit shumë të konsiderushme. Kriminalistika si e konsideron
nëse ti kalon 20-30 vite... Ne kemi aktualisht në njështë që mbas 35 vitesh, mbas 35 vitesh dënimi të të burgimit të përjetëshëm, të plota, ne shikojmë mundësi në përmjet gjykatës që mund të lirohen para kohë. Sepse konsiderohet që pas 35 viteve është larguar nga jeta e ti më parshme psikologikisht? Shikoni, a i në Norvegjinë në avrau 77 veta dhe dënimin e ka 21 vjetë. Dhe një bord lidhet dhe thot, a u rehabilituar këy në 21 vite ose jo? Dhe i shtyn 21 vitin tjetër. Ne kemi të njëjtën gjë, po e kemi në kod penal të shtrirë deri në 35 vite. Kemi pasur 25, a ne kemi bërë 35. Dhe para 3 ditësh që ndodhte ngjarja, ka pasur një kërkesë për grevë nga ana e sigurisë së lartë, thjesht për këtë, nga pikpamja ligjore. Pra çka konsiderojmë me burgin përjetshëm tonë ata, se s'mund të ecim pafund në burgin përjetshëm. Pra ka një mas, një përllogaritë dhe një gjë. Në fakt, ne e kemi të parashikuar deri diku në ligj. Po ata donin një përcaktim më të mirë, shikoni. E vetmja shpresë e tyre ajo. Ka raste që janë bërë 35. Ka burgime përjetshme që janë të pa negociueshme, pra të pa apelueshme. Që ti edhe e çon në gjykatë dhe thotë jo. E refuzon gjykata. Burg deri në 35 vjet ka pa ndërprerje jo, se siç e dini, në 97-ën shpërthyen burgjet dhe dolën jashtë dhe fituan një kohë lirie 6 muaj, 7 muaj derisa u ri më këmb shteti që u bëri thirrje të vinin vullnetarisht, pastaj i kapën. Ka të raste arratisje spektakolare ose tentativa është për arratisje spektakolare. Ne kemi një material në insert ta ndjekim, është rasti Gaxhaj, mos gabon? Ndjekim këtë se është një nga rastet interesante në insert e kthehemi në studio prapë. Një tunel 11 metra i gjatë, i hapur pikërisht nga përballë mureve të jashtme të këtij institucioni, është zbuluar sot në mëngjes nga forcat e policisë së burgjeve. Tuneli fillonte nga i dyqan lulesh përballë burgut 302 dhe kishte një largësi prej rreth 15 metrash. Ndërsa distanca nga muri i brendshëm i burgut deri në ambientet ku vuajnë dënimin të burgosurit është rreth 30 metra. Pra rreth 45 metra janë dashur njerëzve që kanë planifikuar këtë arratisje për të mbërritur në çdo njërin nga qelitë e izolimit të këtij burgu. Gërmimet nën tokë kanë më shumë kohë që kanë filluar ndërsa dheu i gërmuar nxirej me thas nga dyqani i luleve, duke pasur kështu një mbulim jashtëzakonisht të mirë për vënien në zbatim të planit të arratisjes. Por zhurma e matrapikut e dëgjuar gjatë natës së mbrëmshme nga oficeri i shërbimit të rojes ka ngjallur dyshimet e drejtuesit të burgut 302. Çfarë mban mend? Ke qenë gazetar aktiv në atë kohë. Çfarë mban mend nga ajo periudha? Po çikosh dhe godinat nga jashtë së paku? Janë shumë më pak të trajtuara nga jashtë. Ka qenë një histori në fakt që ne si reporter kronike na tronditi kur doli dhe bënim matjet nga jashtë, se ishte gjë që masje me metro nga dyqani i luleve deri tek porta e burgut 302. Përpjekjet për të arratisur nga burgjet janë të vazhdueshme, madje një deputet, një ish drejtori i burgjeve, zoti Xhemal Qefalia, që është një njohës shumë i mirë i sistemit, në bisedat që bëja me të, thoshte që nuk e di nëse e ka pas të vetën apo e ka pas të huazuar, një i burgosur vetëm se nuk lind, se çdo gjë tjetër e bën. Pra, sidomos një i burgosur me burg të përjetshëm, mendon si e si ti shpëtoj sistemin. Pra punon, nuk lodhet psikologjikisht, punon vetëm me fokusin se si largohet nga... Denis, qërë mund tjetë sot, le të themi, problematika e parë që si ligjvënës, si vendimarës, si dhe si majorancë, kush është për ty shqetësimi i parë i sigurisë? Shqipëri. Në ngjarjen që ndodhi, po thua, apo në sistemin e burgjeve? Po nëse do të themi prioriteti dhe pastaj ngjarja. Burgjet patjetër që janë një element i shumë i rëndësishëm i sigurisë kombëtare. Edhe nëse do çaloj sistemi, si në rastin konkret, patjetër që është rrezik për sigurinë kombëtare. Megjithatë, ne sonte dhe në shumë studio janë diskutuar vetëm çështja e ngjarjes. Në fakt unë dua të ndalem bashkë me ju, përveç ngjarjes dhe ngjarjes shumë të rëndë, ne kemi një reagim shumë të mirë të strukturave të policisë burgjeve. Kemi një menaxhim dhe negocim nga drejtori i përgjithshëm i burgjeve dhe drejtori që është i arrestuar, të cilët kanë pasur aftësi bindse për ta bindur zotin Mjacaj,
të dorëzonte armën dhe dorëzohej pa përdorur pra elementin e forcës, pra neutralizuese apo eliminuese të forcave speciale RNA. Unë mendoj që kjo duhet vlerësohet. Ndërkohë që kemi një deklaratë të ministrit të drejtësisë pasi mori takim me drejtorin e përgjithshëm të burgjeve, drejtorin e policisë dhe gjithë punonjësit të tjerë, vendosi në mas të jashtëzakonshëm sigurisë të lartë të gjithë burgjet në Shqipëri, ku i kërkoi i ngushëlloi familjet e të ndjerit burgosur që ndroi jetë dhe shërim të shpejt të plagosurit tjetër. Ndërkohë kemi një deklaratë guximshme, por dhe inkurajuese nga ministri se si pas një ngjarje të rënd inkurajoi skuadrën. Pra i dha, sepse unë vi nga një eksperiencë lufte dhe kam humbur një shok në luftë dhe shumë e rënd kur ndodh një ngjarje, kur ndodh një vrasje. Njerëzit poshtë për të vazhduar detyrën duan motivim. Po, dhe ky motivim këtë jam gjithmonë e prirur që çdo rrëfim personal të jap gjithë projektorët edhe zërin. Edhe unë këtë humbjen e shokut luftës thua hum këtu nga ty, po do të ndaloj tek ky momenti tjetër. Pa tjetër që 1, 2, 3, 5 gjëra do evolojnë, do progresojnë me kohën, cila do qoftë qeverisja. Ka një nivel caktuar progresi që është gjithmonë i pa evitushëm. Një qeveri bën diçka më mirë nga ajo që ka gjetur, se kjo është hapi kohës. Tani, kjo që ndodhi, transferimi i këtyre të burgosurve VIP në nga Durrësi në Fier, mos gabohem. Pa tjetër është korrelacion me ngjarjen e rënd të Burgut të Sigurisë. Pra, u hap një kuti e Pandorës që tregoi që kushtet ishin të tilla, të thëna dhe nga ky drejtori, dhe thënë duhet të jem transparente me gjithë publikun, që më shkruajnë shumë dhe nisë në mjetet tona virtuale, rrjetet sociale, telefone, tjerë, disa flasim për x drejtor kështu, disa për x drejtor ashtu, unë nuk kam për të lexuar asnjërin nga ata, sepse mbeten gjithmonë qëndrime opinione, dëshmi njerëzve që nuk i konfirmojmë dot, por shumë informacione vinë. Po një gjë mbi këtë është kjo, transferimi këtyre të burgosurve VIP me këto kushte luksoze, le ta themi hapur, vjen si pasojë e këtij dështimi të Burgut të Sigurisë lart. Duhet thënë kjo apo jo? Unë nuk mund ta nis ashtu, unë do të sjell në vëmendjen tuaj që Ministria e Drejtësisë, Detyria e Përgjithshme e Burgjeve, Policia e Burgjeve, Shërbimi i Kontrollit të Brendshëm të Burgjeve, Shishi janë monitorim të situatës për çdo të burgosur dhe marrin informacione dhe shkëmbejnë me njëra tjetrën. Për shembull, në Burgun Durrës, Burgun VIP që ju thoni, ka zyrtarë që për shkak të detyrës më pashme që kanë kryer, patjetër që kanë mund të kenë krijuar armiqësi me persona që mund të jenë në të njëjtin burg. Dhe patjetër që për policinë e burgjeve dhe drejtorinë e përgjithshme e burgjeve dhe ministrinë e drejtësisë është shumë e favorshme që ata qëndrojnë bashkë, sepse kontrollojnë më lehtë, monitorojnë më lehtë dhe nuk krijojnë përplasje me pjesëtar që për shkak të detyrës mund të jenë aty në burgje. Dhe është detyrë patjetër, është detyrë e punonjësve të policisë burgjeve dhe drejtorisë përgjithshme që mos ti lejojnë së bashku këta. Dhe lëvizja e këtyre njerëzve, unë mendoj që është në efektin e pas kësaj ngjarje patjetër, por sepse drejtoria e përgjithshme e burgjeve, Ministria e Drejtësisë po bën një analizë thellë për këtë situatë, për çdo burg, jo vetëm për burgun e Peqinit. Pra kanë vazhduar kontrolle të vazhdueshme, po ndërkohë nga ana tjetër po monitoron dhe punonjësit e policisë për të vazhduar detyrën, të jenë më të motivuar, por nga ana tjetër. Gjitha këto përsërit me qetësi, duhet të bëjnë të gjitha veprimet që mos mërziten burgosurit e tjerë. Rritjen e sigurisë, mungesës konfliktit e tjerë e tjerë. Kurse kjo që diskutojmë ne tani është rritja e luksit në fakt në qeli. Dori, si qëndron, dhe do të pyes pak për humbjen e shokut, nëse Dori më mund të më thuash cila ka qenë përvoja jote e humbjes së një shoku në... Ne kemi qenë në mision në Kandahar, Afganistan në 2012, në forcat speciale të ushtrisë, për herë të parë kryenin detyra jashtë baze në vijën e parë të sulmit dhe në një operacion për hapjen e një shkolle në Kandahar, talebanët të infiltruar në policinë afgane hapën zjarr ndaj grupit forcave speciale ku humbi jetën kapiteni i ndjerit, heroi kombit Feti Vogli dhe u plagos Aleksandër Peci me 4 plumba dhe reshteri amerikan Michael Trost humbi njërën këmbë dhe gishtat e duarve nga kjo ngjarje. Pas kësaj ngjarje mbaj mend që ishte shumë e vështirë për gjithë njerëzit për të motivuar, për të vazhduar detyrën. Pasi ne ndodhi në muajin e parë. Në fakt, kishën në atë moment vet. Në atë moment unë jam ndar rreth 2 orë me kapiten Voglin, ndërkohë që isha caktuar për të shkuar në me këtë grup, në këtë operacion, por për
shkak se ne kishim një vizitë dy senatorëve amerikanë dhe disa gjyqtarëve në Kandahar. Diqëlloj që nuk ishe. U planizohen në detyrë tjetër në qytet për shëshruar këto zyrtarët lartë dhe ne kemi marë pas 2 orësh lajmë. Si e morë lajmin? Lajmin e morëm që forcat speciale shqiptare bashkë me Amerikanët kanë ranë zjarë dhe kemi 2 humbje. Fillimisht nuk bëshën ditur emrat e shovëve, ishte një ngjarje shumë e rëndë. Pastaj na erdhi një informacion që janë 2 të vrarë dhe janë me snajper, ndërkohë që bënim llogaritë për shkak të ndarjes grupit. Komandant Fetiu ishte komandant i grupit, ndërkohë që qëndronte edhe përpara në mjetin e blinduar. Ndërkohë Aleksander Peci ishte edhe snajper edhe mitraljer dhe qëndronte sipër makinës blinduar, pasi ishte vetëm fuqi zjarri për të minimizuar sulmet dhe dëmët. Ndërkohë gjatë rrugës për të shkuar në vendin e ngjarjes, ne u futëm nga amerikanët në një rrugë që qelloi shumë e parritshme për ne, për grupin, për t'ia ndihmë, ndërkohë që në ngjarje kishte trupa amerikane. Është e paqartë sot, por në analizën tonë mendojmë që amerikanët menduan të na mbajnë larg ne, që ne mos hakmerrëshim në këtë ngjarje për shkak dhimbjes që kishim për humbjen e 2 shokëve tanë. Ka qenë një ngjarje shumë e rëndë, por e lidha me deklaratën e ministrit, sepse në ato momente njerëzit kanë nevojë për motivim. Pra ne kishim dhe 5 muaj tjera detyra për të vazhduar misionin. Deri në ato momente ti e kishe menduar që mund të vriteshe dhe apo kur vdekja vjen afër fillon dhe kupton çfarë? Forca speciale të ushtrisë janë gjithmonë afër rrezikut me vdekjen për shkak të trajnimit shumë të vështirë. Si raporti me vdekjen juaj? Shumë të vështirë. Forca speciale shqiptare kanë 1 dëshmor për gjithë ato misione paqëruese dhe luftarake. Nuk kemi shëqyrë Zotit, por për shkak të trajnimet përbashkët me forcat speciale amerikane dhe shërbimet sekrete, ka minimizuar dhe fati, të gjitha bashk vigilenca ka ndikuar që të kemi pak humbje jetë. Me gjitha të, pa tjetër, askush nuk është... Do hakmereshe në atë moment? Është një vi shumë e holë, në fakt, të ndash lishmërin dhe pa lishmërin. Duhet jo, një... Ndjesia, pa nuk e dua ligjin. Përgatitje profesionale shumë e lartë. Shiko, humbja shokut është një ndër ngjarjet më të rënda që i ndodh një njeriu, sidomos një oficer i lufte apo një pjesëtar i forcave speciale. Dhe patjetër gjëja e parë që shkon në mend është takmerrësh. Por nga ana tjetër ne ishim trajnuar gjatë gjithë kohës me psikologjinë që të zbatonim rregullat e angazhimit dhe konventat në fuqi që janë miratuar. Mora përgjigjen. Dhe duhet patjetër që ti unë nuk jam pjesë e forcave të sigurisë, po në një force le të themi të sigurisë mendore dhe jam në një farë mënyrë për të siguruar që komunikimi është emocional dhe i dur. Shkojmë një hapësirë publicitare se s'dua ta ngacmoj këtë me kalimin sërish tek tema që ishim sepse ka vlerën e saj të veçantë. Hapësirë publicitare kthehemi më njëherë. Për para se të vriste veten me kontakt elektrik, i burgosuri i qelis nr. 5 në burgun e Peqinit, i kishte lidhur gojën bashkëshortes dhe më pas e ka vrarë duke e mbytur me duar. Pas i ka vendosur në krevat në të njëjtën mënyrë ka lidhur edhe veten e tij, e më pas ka realizuar vetvrasjen me qark elektrik, me ndihmën e kablit të një ventilatori. Kjo skenë horror është realizuar pikërisht në dhomën e takimeve speciale mes të burgosurve dhe bashkëshorteve të tyre. Një tjetër ngjarje me mbytje, jo me vrasje me mjete, por mbetet një vrasje dhe padyshim ngjarje të tilla në botë ndodhin, ne do merremi realitetin ton, do përballemi me le të themi me sfidat që kemi ne në sistemin ton të sigurisë. Nuk është fare qasja as për të nxirr, as për të ndriçuar asgjë që nuk është reale. Dori, dy qartësime të fundit, jemi në fund. Për efekt raportimi? Pas ngjarjes në Peqin, burgjet kaluar në gatishmëri, u bë zhvendosja e disa personazheve nga burgu i Durrësit në të Fierit, por do të shohim se sa do të jetë analiza e kësaj ngjarje, nëse është fasadë apo është për efekt qetësie, siç e tha deputeti, apo do të vijojë realisht. Mua nuk më rezulton se po bëhet diçka. Dhe nisem nga elementi i telefonëve. Në rrjetet e mia sociale unë bëj një podcast. Zakonisht në fundjavë dhe më rezultoi se
ku ti informon qytetarët për të rregulla se duhet ta themi këtë. Po, pra, nuk informon dhe aty shkruajnë. Tema ishte amnistia, interes të mas nga familjarë dhe jo vetëm, dhe më rezultoi se së paku 20 persona që unë futa në komunikim në atë podcast ishin të burgosur, të cilët komunikonin me ty live. Komunikonin live, ishte një orë vonë natës, kishin celular, tregonin, të lutem ruaj konfidencialitetin, që sigurisht nuk do ta bëj. Sa po thëgjë dhe lejohet kjo? Jo, lejohet të bëjnë Skype me familjarë në orare të caktuara me kontakte, të cilat më përpara ja kanë dhënë autoriteteve të burgut, por jo në mesnatë për të hyrë në TikTok me mua. Me këdo tjetër. Dhe lejohet nga pajisjet e burgut. Nga pajisjet e burgut vetëm, në një kompjuter, ndërsa ata i kishin aparat celular. Flasin për korrupsionin që u bëjnë gardianëve për të mbajtur celularin, për tarifat që paguajnë, prandaj të përmenda 300 euro, sepse e kanë të thënë nga ata. Po ndërkohë ti je në kontakt me institucionet e policisë etj etj. Dhe nëse ti e thua këtë ngjarje, se duhet ta thuash, apo jo, ta dëshmosh, nuk ka një reagim? Jo, se kam, sepse unë ruaj konfidencialitetin me personazhet e mi, shumë shumë. Po, mirë, ruajm konfidencialitetin, por në fakt po bëjmë transparencën se çfarë ndodh realisht me celularët. Nuk është se është një e vërtetë që po e them unë për herë të parë. E sigurisht, ti po e dëshmon. Unë po them që është më masive se sa dëshmohet. Se sa ç'thohet. Karamuçë? Ngjarja që ju nxorët, unë kam qenë dëshmitar aty në Peqin, është viti 2008, 2009. Pra shkon babai, vajza dhe gruaja. Bën takimin fillestar, pastaj nxjerrin jashtë babain e, domethënë vjerin e të dënuarit me gjithë vajzën e vogël dhe gruaja kërkon të bëj takim special. Dhe pse vrau? Një fjalë burgu. Pse s'po të vjen gruaja kaq shpesh, do të lidh me një person dhe ky mblidh the lule atë mëngjes. Domethënë që unë këtë kam për ta vrarë. Një xhelozie, smurë etj etj, e mbyt bashortën, fut duart korën vet dhe vdes. Hape dera, bëhet një alarm i madh, shkojmë dhe thamë tani merr prokurorin të vi, kjo është vendngjarje. Ajo që më ka ngel në mendje është që kur dola jashtë, vajza priste e vogël aty nënën i dilte nga burgu, dhe si kishin thënë ende asgjë akoma. S'mund t'ia thoshin dot. Tani pse e them këtë? Këta do gjejnë gjithmonë, edhe kur s'ke pistoleta, edhe kur s'ke celular, do improvisojnë gjithkohon gjëra për të arritur qëllimet e tyre kriminale brenda burgut, dhe pse jo nganjëherë edhe për jashtë burgut. Ne kemi rastin e atij që pat në tunel, që ai ngjarje që pak është thënë, që ai u dobësua 30 kg vetëm për të futur ato çarçafat e mëdhenj që marrin rrobat e palara për dal nga lavanderia dhe për të ikur. 30 kg raste, zbriti. Zbriti 30 kg. Ai sa u shqetësua autoritetet thanë, "Ore, si ka mundësi bën analiza dilte?" Ai e kishte ndarë mendën do ikte. Po e thashë luftarë që do jetojnë pra, me iden vetëm për të ikur. Ai ka atë shprehjen që i kemi thënë rasere që ne tendenca jonë është qëllimi jon kryesor është ikim, ju do keni detyrë të na mbani brenda. Pra ai kemi të ndarë rolet në gjithë historinë. Dhe pastaj kemi edhe një tjetër, improvisimin, kur s'kishin si këtë rast kobure, një fshesë nga ato me kasht, e futur ujë me sheqer, e mbajtur aty 24 orë, e nxjerr në diell, ajo ngurcuar dhe bërt çimento, bërt çelik. Dhe e kishin lidhur me spango dhe ajo ishte përbënte thik. Mendoni deri këtu improvisojnë ata për të goditur rivalet e tyre, pse jo për të kërcënuar gardianët e tyre etj. Kjo do jetë një luftë idealisht pra, apo një konkretisht. Luft, po. Sa do të ishte investimi tek forcat e policisë dhe gardianëve të burgut, sa do të ishte një pagë normale e tyre për të bërë detyrën të pakorruptuar. Sigurisht korrupsioni nuk është vetëm çështje parash, është çështje ndërgjegje. Unë kam merak të edhe për policinë e shtetit, dy fishimi pagave të menjëhershëm. E them në mënyrë të vazhdueshme. Minimalisht dy fishimi. Kam marr sot një tabelë policisë shtetit që e kam parë për propozimin që është bërë për pagat e reja dhe jam kënaqur, nuk është dy fishim, por është një pagë që po rritet mjaftueshëm, ndërkohë që të reflektohet edhe te policia e burgjeve. Mirë, do e mbyllim me këtë thirrje, zyrtar do thoje? Jo, kisha vetëm një apel për kolegët gazetar, sepse sistemi i burgjeve është një sistem i mbyllur që është vështirë të monitorohet. Por edhe vëmendja e gazetarëve kryesisht është kur i fton vet autoriteti i burgjeve për në një çok protokollare dhe të ta kenë sa më shumë në fokus sistemin e burgjeve se do ndihmojnë jo vetëm autoritetet duke i kontrolluar dhe duke denoncuar, po do ndihmojnë komplet sistemin e shoqërisë në tërësi. Mirë, shpresoj të kemi dhënë një tablo, një pjesë të tablos pas një patetizëm dhe me plotësisht realizëm dhe shpresoj po ashtu që nga top story të bëjmë gjithçka që është e mundur që për atë kast
që mbron qytetarët të ndjehet shumë më tepër e mbrojtur dhe vlerësuar vetë që janë policët, të cilët realisht mendoj që prej shumë vitesh ende nuk kanë arritur në minimumet që duhet për të pasur integritetin dhe le të themi së pari mundësinë për të mos qenë korruptuar, pastaj të gjykojmë nëse korrupsioni i tyre është i ndërgjegjes apo i nevojës. Natë mirë nga Top Story.